me mikrofonul ăla, păi nimeni te curge să cogă tu ni. Un putu mai nou și acum noi zonă în stream, te curge să tu ni de ăștia. Asta, ne? Curge să tu ni în stream. E si tash! Adore, se një gabim i vogël i shtypit ke. Nuk e shkrim. E naptës për një jam? Tash tash një një edhe jo. Tu ku sa lofi ka shku, a vishë të pulla që ashtë doa? Valla, ati që ku ndru, që ku ndru motherboardin, që ku ndru motherboardin i ka ndru atë, s'ka dit. Une bashkë është të thonë, krejt më ma bo subscribe, e bashkë e lafë për ka shku pa unë. Bashkë e, di që shumë, po që da din, ashtë qare. Ashtë qare, di shka së në regullat. Për di shtë të këshu i se ting sa që krejt më ma bo subscribe. Për beshë. Këtu e nalje. Subscribe. Hynë lo ju, hynë më ma vonë. Accessibility. Color blind. Saturation. Ani e pak avitenin. Okej, hajde. Beqes, e kum qelë, kur do një jeni t'jem? Bret, pja pa join game se connection failed ishka. Connection to server has been lost, ape. Bret. Meni soka shtapicat, krejt meni një. Shtapicat. Zemrat e kuqe. Shumë fjallë. Kjo në shtapicha, thu ka e kohë kështë originën. A fjallë na shqiptorë që vetë e kina bo, a thu e kina vazu. Shtapicha, what the fuck. Shtapicha. Shtapicha. What the fuck. Shtapicha. Shtogat peshta. Shtogat peshta, që të diqka e ka ndinë. Qa sot të bëvaj dhe si bërë diqka? Për shëndetje djemë, për shëndetje. Andre, den, ty pët presëm që a bo kështë, what the fuck. O dhe marrë si gjo i, vëqë dy si ni. Marrë unë e prej ka gjojnë, që a bo? E ka qëllë ndriti 3. Aaaa. Por nuk di që farë po flisë ju, quna. O quna do bëjmë ekstremin. Por sigurik, por pa bërë like i herë. Nuk njësit kje, ta betëm për kërë të plakës. 500 like. Na dhëtë me bu, me bu. Qoja lëjke. A fatë këni me lujt loj 3, po e morëm atë lojnë e rej, po... E vendësëm ës me lujt. E vendësëm ës me lujt, sonte. Në qasët e fundit, o tërhek vendimi. Tu, se të kundrështor kishin orë të ndeti, tha njështë të i shtë për dojnë ajo lukë. E dhe tham, hajde bre. Vesh një sekund një poshë shkojtë marrë një shka me pikë. E ndre, a këtë dështë kështë për do me bleja, që ta shpesh. Ani vet që sa kushta kom dysh ma. Shtash po po ma kop se ka shkru. Us dia pe den e shoti për çka ka fjala. Do ne make sure push. Kre. That description ah. Jo, push videos. Push mes. Ah, okay, fasha. Ku e keni kapitenin? Shtash e vesh ato e kryni lej Fortnite. Shtash gen. A dhe së kapiten, kjo e zëvend kapiten, kur ja leone anijen më me kontrolu. A e Lisana, e këto është... We out here, dog, we out here! Hajdal Kings, hajde mo! Hen, tha se bje hen më sa me, e se vishë të kry një loj... Fortnite në fund është, që të fituja. Aha, okej, hajde, set sail, bro. Tre veta, catch! Na vyn dikush me na ngulle për ishuj. Ashtë e une muaj. Kush maj mirë sa t'king si për me na ngullë sasht. 500 like atë jem, nuk mi aftojnë. Kalëzën graniti, nuk mi aftojnë granit. A 500 e... Zdhez anija, nuk dhez, shte një qirë sa dush zdhez. 576 mi aftojnë. 576? A, mirë, mi aftojnë. Ale anija kërë së... Në drejtë pëthojnë për një e shumë pak, është rranë është ajo, së ta mënë për një në orë, për rëdja zonën aty. Hadë brerë? Po, në drejtë, ndash besën, ndash që... Sot e posh një loj ketë si kështi o këtivë që kam me dojnë tarë. Kërejt, grafika dhe një. A, në kësë me të në aty jena.
Po na jena, po na shtas jena, se deshë. Do, ndet, ku t'kom alesh ka matë, që avrët i 3 qëshia e mirë, apo lodhësh? Me allëve ndet, e kej mirë në shatë. Pse, po mdo këtë që sensiviteti shumë i malë. Apo mdo këtë në shatë. Oh, fuck, connection lost, apo e të s'kum nejtë, fuck, sashtë. Are you cold? I feel cold. I feel cold. Watch your back. Djem! Qërë ma shumë t'gonin, hajvonin. Gjeth not, sa e rhinëm, sa e restartum, gjeth not, për të qyri sa është ora? Po bre? Ani, qëta është po bëj ka dit? Qëta është po bëj ka dit? Për freestyle u ishëm forest me qitë të afer, ta bëjshat dit kur të më teke, vur, jo të të nditën me nejtë, të nditën me nejtë notën, kështu thëmë. Qa është është valaj granit topi se të nejtë notën? Qa është topi nuk e lunë granit të në zdi a ki fojnë erë ma mjë se qëta është. Ja, dhe njerë pa ta thonë diçka interesant ku marru. Ej, karë s'ku mblen ajsa pranije, atë blen diçka pranije, djem. Qa ti? A me blen diçka pranije? Pre qa isha na munga najsa na nije? Kur gjo, po me blen ajnë gjyë tjetër? Një por gjygyma. Gjygyma, okej, hajde mblen një pak si, për forcime. Se na bim valoj. Aj, sa të jam ka imu që... Dejt na ka të zënë qa ti. Follow në Instagram e dhe të smare. Bravo, bravo ti që komentohi shtu ty. Ta këti kshab njero me pi 2 makijatë. Njënjo, po 2. Po 2, a më problem jo që tash s'ka makijatë. Kështu që vish për 7 tash se me pa pos s'dija. E gore, se më shka shta ma qarë. Po, po fërën, hajde. Pe, redesignoj paketa nije. Se ka njës mi dorë pakija. Ndret, ama pagu një drejk verës. S'po blejt e kjo ma, që kjo ajs po sajden. Po shkoj të ajm Black Market, aji ka sanet e mija. Vit vizitaj më pej nëse ma pagu një drejk. Po bre burë, po që shjo, ta paguj bre, gane. Ta paguj vish. Na vyn qaj goldysh i kush. Aaaa, po veç ako mbo. Po bre, ma marru kuaj pak me vënes, po. Ta i pulla me qatin nëm, po. A që kjo ndohet? Që kjo është? Po ndret, po kej cenet... Qa ka ndohet mëre? Gjeth bre për zi këtë onën. Valaj, s'po di, kësha vrjelën ajtë qifteli, di shkatë mirë. Që shkjo ka, po shë interesant. Po da miro me dorë paga? Pa jo ndohet, valaj, ka herë. Shqyë në janë një, di shkatë bukërë. Oh, dullë drita. Ne, design, di shkatë, design unik. Design që se ka kërë. Ku sa shtrajt, vis një volan, 100.000 euro. Shumë shtrajt, valo. Një me kulli e shionit, kejta nija, janë kushtën 20.000. Ja, po da ja, valla, shumë shtrajt i paska. Masi nga kanë gjithë qështë po din, ha? Ja, shumë shtrajt i paska, kjo edhe s'paska një farë dizajni. S'mon pëllqen, goodbye, që dull... O, na vjen dita edhe njeve, se nuk shmonë... Se nuk shkojnë gjithmonë në terë. Po na im, op. What the fuck? Sa shpisho që ato vej? Ajde, që që jo që to, që të du të me ble? What now? Po du me ble mër? Që shpi prat me shtrejt, kështu? Tak. Shkajnë që full mër. Mër? Qa ku e shkjo? Ue. Ja bre shumë shtrajt, për të këshu i kështë. Malir. Shkë ti mërë një mjë këka? Drepe pak, drepe qëmime. Ka rrët, qëta e kësha ble? Ja, për të nëjnë gjyrë di shka ta njës. O, qëtu pas ka sene, ase flaka. Mua, sa shtrajt në gjyrë atë a njës, burë. Very expensive, my friend. Së pëtë dhja me ble qëto. Qëtu e gjelbërt, ose gold me të ble. Uuuu, 140.000 euro, ej, gold! E shke pak ma lirë këka, a mo shke ma e bukur? E bukur. Red Dead Redemption. A te blej gold! Pa. Kush, po e ndret, blej Red Dead Redemption, o dhe po hina live luna regullesht, knoqën. Lidhin koli për mas. A pe blej, sto gold. A pe blej Red Dead Redemption. Hina live
Nesër, ama s'nesër. Working here is so unfair. Falur Olga Shordanit se me ty po folje ndër. Po përgane se tu ble, hajt ç'a ç'a është. A po blen edhe Redemption. Çka është, me ble lojna? U shem për kinez. Shofim e bëjmë. Loja burr, Red Dead Redemption. Shofim e bëjmë, shofim e bëjmë, gani, shofim e bëjmë. Ai, tash apo blen gol dësh? Jo, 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 pse jo, jo, po bëllë mirë kaka. Së do me blje shumë shtrajt, se tani Sigi është maj pasën sënë. Ta i kuj qëtë regullat. Po da, zbanë, zbanë, nuk banë. Ase se, ashtë e prapa në është. Këto bumët me ndjashe me të direk. U, ku, sa të bukë së të e. Po, me se ki. Me vë, që, me vë për ndjashe acenin që me fry. Qa ko hajt në i kanon të një. Me vë për ndjashe kovën. Ja bërë kanona. Me x. Dur pindarsha. S'po ti cëllën gjyrë ta njës me ble. Këtë gjerë rëpaj me anja, shë. E dret, gjyrë që zëndije. Për një me ka një, ta dhe në këshu e shtu vendas një dhe ju, cëllën këshu të thonë. A, jo, për me ly, koko shë e ly, një ka të, unë e ly. Po vish vendas të ju në e ble. Që e po i po, a do të me fol me këtë zëjmë. Hytë, po, po, fal, fal, thuj, a lodha e mirë, vetë një shënë ata. Apo shkujnë ata vete, vete. Kopi rrima, bro! Ka telefoni. Po, bre, s'di qa u bo. A, gjyren e vejle, a vata njës? Nuk e di pëse o të më kopi rrima, djep që dyre. A, gjyren e vejle, a ta njës? Gjyren e a njës? Që ta gjeshtë në nëmi, tretën dhe i fundi. Holy shit, bro, më kopi rrima, djep! Tretën dhe i fundi, gjeshtë në nëmi. S'di qa u bo kësë. Vaj, vaj, rrima e kopi në dritën. Para mna është tash me mbyt krejt rryma që ato edhe... A të gjyta telefonin, më loj e gjyta telefonin, që që mboni? Nesër me herë ta levoj, Endret, nesër ta levoj një video, reagimi jem, për video se si vdeko e ndriti. Cëllën ta? Tajt nesër mën, kujtimet e mija me ndritin. Një video, me herë. Vjusa, vjusa, full vjusa! Dy video i për mena, masa ne e treta. E treta video ma të tojnë. Tu e shtjerë, tu e shtjerë. Jo, jo, jo. Taj kështë, taj titulli asa video. Po mund ta marrë vetën nga vdekja e ndritit. Tu kojtë, shumë emocionale kështë. Shumë emocionale. Titull me shkru, emocionale. Emocione s'ka. E, gani të cëllën tha? Fajl. Tretën pëj fundit. Gjithë të ti e tretën pëj fundit. Ja bre, palidhje, gani të qakin gjyrë shtu. Pa, kej kem palidhje që ato thash hajt ta propozaj. Hajt e qaj e pak me lidhje. Këtë do këtë si deti, ati kështë do këtë njërë kajt dhe rhupë më deti. Pret, bre, pret, qëj, hajt qëj më najnaj... U ledh, ue, që Luani, po më shumë e ble Luanin. Shë. Po, vendoj. Qa ka një që ke zhurëm? Kundërshtar, janë të luftu, përgjujnë me topo, përgjujnë me topo. Po valo, hëp një nani, hajtë mërë se le mirë është ta një, për në adhimi me parë. Gati janë. Atë shkujmë, atë shkujmë, ekne, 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 ekne. Dua një, që në spionësët, që në spionësët. Hajde. Dua një. Shpejt, hajde. Lisan, alo, gjojemi. Jemi në linje. Kthej. Dhe ani, unë i këtëre shqivellat. O, a shkojmë ti rogëm të ti mysin, ti sa kate. Hajde, hajde, këthej. Maximum. Wuuu. Unë i me topa e. Hajde këtu. Pret, pret, ka dole një. Futja, futja asë spironë, se s'po fejë, s'po ka dhe. A e sigur? U edhe ta i jekë kënë një me herë drejtaj. A, rogën. Nimaj me i me që spironë. Ate nima. Po ka se u këtë një këtë. U këtë të ashtë tjetër nënë, ja këm kajtë nënë. Mira, ajte. Që shë edhe një, që kaj kena, me njerë. Gjatë. Me njerë gjatë. Sa një e që tu, vlo, 2, 3, 4, 4 ali, ej. Dhe nivellat majtë më një këtë. Tell me I hit him. Dhe këta pjetërit asë që më një shkën me shkën ty. Ja shumë largë është. Ai apo si na to rokë është figuri? A rokë. Po kthehet majt. Kthehet majt. Ah!
E drejt a gjujt ju shkam me ti shatë. No! Holy shit. O, këthen të majt! Këthen të majt anijen! O, what the fuck? Un gullem. Po un tash me këthyn majt në pëllu! O, kështë? Më sot s'pironë, se nëj! Me qova. Aja, në në nej. Su pa i kësa në bëvej, lau. Pa e lua njën kaj të zesë, lo. Si ku i nga me në lua njën. Po, a ti pse? E drejt u dojnë njëre në formën a njës, qa kosh atë? Oshta ajo, a njëa e skeletonëm, galeoni. A i shkojmë, kape me arpo në atë. I shkojmë, po. Uli velat, kajt velat du të mi shupë me nej. Kaja nonën, edhe se kena e lisoni në burë, du përna vynë edhe një lojtarë, kja një shumë e mave. Qëta është atiri, tretë e shanë që allë në këtë. Po në kruët Dora Majt, qka thojnë ato? Në kapi e rrima e Dora Majt po kruët, në që një sendë. Asë që të livri të anija, ej! Ka, qëtë ka eqë. Kjo kja shajze. Për të brejnë një gjyrë që tu sajna. Po qush me livrit kur e ke kap të ta, po? Yeah, what? Nga qatë kas. Po livrit vë laganit hiq. E, mëre djemë, qështë? Kur s'ta dem? Shku në 50 mi copa. Në mozë. Kani bo mëre këta? E bonat zez a një ndjem. E, mëre bu. Po më në një është? Asë po këthe e ti që? A me qu spironë, së nga me qua, që a me i bo këtë? Ski shka i banë, ja. O me, a du të me votu... A du të rëshatë këtë ashtash? Po të bëti shka pak. Po livrit pak. Ja, du të me votu për me sharu. Ska dertë, nga qëtë me nga i këshu tjetër. Votoni! Mire, kjajde. Meni ato në topë që në... Ja, pjani, ku me votu, po është ta? My crew, jo mërë my crew, jenë ashtu me SC. Me një këto, pasaj jam fola. Hajde, veç edhe një vot për na vinë. Po s'pa lidhe se na qëtë ata luti mejt në vëtë. Po, kur gjus, më stani si sen së fina të upë, se sa janë esëm. Merë është. Po, dit. Rrujë se pjenë zanë për fundë. Dhe të fundosë më anjë. Për dhe të fundosë. Po thysh për theja, se u mejt najtë. E fort, o metal. Tore, e kena glish fort loj, na s'mo thysh, po s'po mundet. Po se o... Po da, që shush po mit? O ishtë ka shtim. Qa, shkëzhurëm? Shkëzhurëm. Aha, anija që këtu fundos. Po qa t'ja, po da e lëti qka për juja për mbojtë si. Masa anija. Ka, për qa t'ja. Na shkaj dit atë e frit mu më fundos. Që, hajt më sprishet s'ta shtë t'ullë. A në lejë e pëllatin, a i e koma të sëllatë. Ja, së munësh. A në dojë atë planë. Në s'ka e dija. Hajde dollim. Ku dollim? Na tash nuj, me në tu, dhejt nga vjena jo. Sirena. Hajde. Siren! U gjujt graniti. Ma interesant me kry. U gjujt graniti. A gjujo ti, se gjujo. A po të është mu lakë tja që? U gjujt graniti. Edhe sigi. Shkoja anija. Si, që atë dojtë sirena? Gjujo, Andres, gjujo! Që në të majtë ku i keni këto, që? Aaaa... Qërë ma mu kitë grepin? Pujta që ma... Aqë se vjen Al Kingsi. Kena mi ep... Dy kanon aftyrës që uvonu. E meritan si denim. DENIM! Për të qaj anija si nga konkur, që është në... Po, në re. Po shkëm të qaj anija që është në re. A ty do ketë luft e para. Na du tash që të shkrysh unë, na du të me marrë përforcime. Edhe tani shkojmë. Farishu li bukur o sënë. Fark, po mje. Që këto. Perfekt, na vynë që si e. Sik, që janë një detyrë për ty, sik. Hajde sik, se e kom një detyrë për ty. Hajde sigi, kërë me lësy. Sigi, e kom një detyrë për ty. Që ta, e merë e shënë atje nëllë. Këjtë për mija një të flamuri atje nëllë. Hajtë siki, hajtë bre! Që e mbërë, a përdo me të mori të brisë. A përshë me më mbërë, më mërë më hejtë. O, tsunami ka, oh my god.
Nice surprise, nice, nice. Bravo, Seb. Ia pe aura, Andrei, tot. Ia pe aura și tâlnețe. Na hupi. E meritat. Na hupi. Ola, nu ca și lui Booker. Na hupi bombe, în ce n-a kisht pështu loje, ne. E, mara, me ta që para aksioni, e kësha bo, ne. Unë zdi, bura, që ka shflirë, pli vjen me që u qa cena. Tuti për një meni të që. Oh, quest received, a e që unë në emisiona? Jo, bra, unë e gjeta, pës... Pës pas kemi mytë që ta, shkojnë të mysim sa 4 kapitena. Crux Hollow. 4 kapitena kena mi mytë. A ti shto kohë material kënë një shumë? Gjës shabu, bo. A, bur... Ja, zdi, zdi, këta, sti si për i noti, di shush. O e drejt e gjeta një sene. Po, si për i noti një të ma vonë, nuk di burë. Dë tyre thjesht, ka e vish me kom me shu di nën. E drejt, që shak kom gjet. Ha. Një sen që i përbëj ka anien, vish pa qëta shë ledzaj i krejt. Qëre, është... Vish ta mësht që... Balance goal, e po e me. Shta mësht. Make a ship briefly ride low in the water, so unpatched poles are especially dangerous. Nësi a gjuna shto kundrështorit, a nia aty me komenajt ma ullt në uj, edhe nëse ka na i birë qpu me dikon, a nia ju hen uj shumë a shpejt. Dhe këptan? Mërë një... Më jesh ti në top, qëto që kam dur, hajte këshërë. A që janë në gjyrë gjelë për ta, a... E jo, për po da. Pa në dhe, po ato janë super fuqi që janë allë njerëzve a nia në qëtën me vill, e ku i pashin, mos me mujt me livrit, si sanë. A to a? Legenda ka tonit is back. Kapitan e të të Zëmën kapitan kërkoj pole. Qërë është të Andri, qërë? Kapitan më qëllë zëmën. Po e di, e di. E di këto, e di këto ka herë. Ki edhe asi gjelëbër. Bua. A unë isë më? Të prejtë të me lisot, më së nësë nësë ta e lisot. Jo, jo, më po s'pam në njëmë. A bua? Po. Së bë gjyrojnë të njënë i ka ju. Kena me shku të Crux Hollow. Crux, hallo! Tek shumë ka është që kja. Co e që në drejt në me? Një sati, vëllam. Qa tha jam për gjumë që? Crux, hallo. Po s'kom flejt shumë. Kom flejt copa copa ashtu. Unë jëmë që një tje anë të kom flejt, natën jëmë që në gjosht. Parëm në vend që me shpëdu... Gjosht më gjesi, tje gjosht mos ditës. Southeast, southeast, drejtuar një në southeast. Southeast, okej. Southeast. Zëndi që ta është vejle ata petë për të. Po, më stani. Po e drejt mërë e qërimin. Ta është e marim qërimin. Ose dikon e marim. Ta është aurë e këmë bo. Për lajtë të tima ujë. Shtrajt bre, dyja rëke lojvi në kalimu. Po. Ti që është dhëtë me ndjerë. Po e a ndjerë, ti boni dëmejtë të hi. Shkri, a i ka bo për veti, si ka bo për ndrike. A po ure. Hajde mere qërimin. Mere tash, mere. Pret që jem të jenë drejsh vellat. Ma mas aty, ma mas aty se i kom një dy fjoll me qërimin. O, dogi. Na. Qërim burri! A po vjen me marqer një kanal. 25 euro për t'a pak ujtit. O, ku rrasën, mu rrasën për është më fërë. Ishe, unë kër e lafë ta, të t'i kësh marrë më më të vendësu, se mos të pëjnë atë dhe mështë. E dita që e kishë atë. Që tash kesh kënë shpejt. Dhe që ka dole mos të prek një qoshin. O, Al Kings has joined your crew. Erdë kë... Zëvenc kapitini. Qërë anje këjtë zezë e kemë bua. Qa, zëvenc kapitini. Qëta që nga dojnë me njërën e zezë, sënë të ena Black Edition nga nitë. Bua. Po, valoj. Ata më të tash bojnë a BBC-a. Tash shka duhë. Like, djemë një mi like-a, please, man, come on. Se digë, pësë, në drejtë, pësë, po thonë shumë njerës nërej që titulli. Që që ka, qëra i gjotë keqën titulli. Sko ku që titulli. Këshërnin anën e djath, djemë, anën e djath, qërni për endimin. Ku, e qëfar pomi. Mësë ishtë i gjitha në nëmë, o laskus. Oke, jam këtohen. Ik, ku shë ka granit, hec, hape rrugën për shef. Kapitan, zëvëncam. Aha. Gjune. Wow.
Hai na kushtu se përfundim ta di. Po ma gjujt i majmunin nui. Jo më se gjujt a vetro. Kishe ti e more. Jo vëllai se ku marr dhe ta kthy nui. Pasha zote kishe ti e more. A mi shto bomba sa më vyn. Mirë mojë një, morën një. E, që qëfar përëndimi, a, ka e s'kem po kësi. Holy shit, bro. A di që kështë nga dohet? Qëfar përëndim? Reo. Si përëndim, a? U, ku qajnë këtore atë zezë, a kështu? Ka ko pa e gjëmësia, besë dhe talajt përshin të më në shapi foli, si jam kajmë ndaj, vishë pizam. A vishë për dalin që ashtu fjallë. Gjithë përën këshruash, nuk ka sa përëm për pagjënësia. Ja, ka herë me ndaj. Sarët bulla i kipisët, sarët bulla i kipisët. Sa të vishë me dë dhe moj i kipin. Vishë me dë, a dje? Dje, tre. Dje, tre? Unë s'ti përë, o dhe përë në dje, ti përë këmë po që strategi që të gjithë. Kisha thonë me ndërprekë i strategjisë është shumë e dëmshme për shëndetin. Shumë e keqët, për zemër, për gjumë. Para më në të pi energjik e rrenurën. Edhe për gjumin. A këmë thonë me shkru South East? South East? Po. Mosë të thako, shumë i thash kajna të shku, granit i kështë të dritu për sëhet, së e lasho. A, taj, taj, shumë të shumë. Këthe East, tash, këthe East, se jeni largu shumë. Oke, rush. Këthe East, po qëni, ai ke kalzu në drejt qatit që kina me bërë shumë dishka interesant që t'laj. I kum kalzu qatit, 4000 veta në shtash, unë qatit më në mi thonë, me nejnë me këqyri krej, se qdo sen qka e bujmë në është interesant. Nisë në minut me dojt, kini me humpë dishka shumë të rëndësishme. E vërtetu are në drejt. Oshtë e vërtetu, me bëjmë më mërqërimi këtu. Me mërqërimi. Ju garantoj unë me emërnin tim. A më mërqërimi qëqysh pëhen aty? A ma qërimi, hajde qërimi, buqi buqi. E në dret, a ki qërimi ndurë. Po. E që shpe merë? Që ma morë e. Qëpar? A pru na begjeti të pijatë. Bima begjen, bima begjen, hajde begjo. Kalzëm ma nëj. Kalzëm që ka ndohë së të në një jesë asë kun kapiteni këtë. Sa një mërë e vejle atë jetë rënon. A e të shku istë, që uni? Yes, yes rushi. Se përvejtë në dretë sa si më pëllë në ne. Se ku me di që ka bërë sigi. Këthe au tash South East, South East. Që të South a isho dhe për parë. South East, së ma shpejt. Ja, ja, kojtë anonë në gjujta se s'muj mo me juve. Shfarë e ku i pashin një kështu, bre. Në drejt, të titulli e ke bo Britovave e jo privot, për piratëve, a që më diqka. Pirtovave, aha. Pirtovave, what the fuck. A e përse e ndrejshin masit kryut lojvi. Jo shtash dreqe, se thojnë kë garanë s'po di ka me shkru, s'kem që e këshyrim këtë budollë. Po s'po di, për dhe se ka bo këshu, s'po di ka me shkru. Apo, apo do që njeri s'ga bën, apo, a? Jo, jam perfekt, në ku s'ga bëj? Qa me bo? Gabimet jam për njerës, në lutëm! Vesh ato një milion herët që kam për një kam për gazanijet. Gabimet jam për njerës, na jena njerës! Jo, ti si. Po ti e majmën, unë njerë jam. Ti e maj kese qërimi e ti. Unë jam vlaj qërimit. Jo, se gjët burri, bää! Bää! E, ka dole përna ngull, o, hajvan! Se pka folëzot i krejt hajvan! Ma se mbulëzo! Qëqy, një anije! Një anije për bol! Një anije për bol! Për bol! Bashte qaj ishull! Bashte qaj ishull që nga të shkuna! Me hojmë krejtë! Po, jo që kena me hongër! Po, kena me pish, krejt, qështë shlup! Një një këton, 50 minuta në këton, 50 minuta në ton! Po ma zë pi qatë, a keme hangër? Një të një qatë a granitje. Po qire e gjatë. Qa bobre, qëto sajnë e kur nuk mi qetë mu, kur bëjina zona treja? Po, ala mu daj mi ka qitë. Po ti i ki hek, ti i ki hek. Po, e pëse sëtë po mi qetë? E, që shë kena anije në zezë, nuk dija na shruen ata? E ndret a i lu me... Me kojnë prët? Me gafin, jo mërë shfar gafin. Ta më po na mu i lu me gafin. Gafin që 5 vjetë në gjatë. Sarë qëkojnë prezent në 2 faqën putë. Qa shumë ndënë. Në homë, në homë. Këthet majtë! Ba hajban! Që të cëvë! E të dyshim të gëshin kjo. Ja bre, jo, sështë të dyshim kjo është. Në 2 faqën, mos të gabi mjeshtë mes 2 faqëve në nëtë në gjatë. O hajban! Këthet e mërë të majtë së në ngullet. Të shku jam, që të cëvë. Pse hik pytjes, pse hik pytjes. Kjo është tipike atyune që gënjejnë. Qurmarania për bol. A i këni ndrejshet? Po, e mëra një e në atë të përgjigjë pyqe që të thash.
Boni gati shati për luft. Së jasha, aaaaaa, s'ka, s'ka, s'ka. O, nuk di jasham ki by, valor. Ja, ja, për... Dëshime të shtuam, pite. Nuk di jasham ki pyt, ja, përshet që kom mu mjekrën sot. Vës të përbalën. Bash, mos gapi mjesh, të je put në zi faqe, me. Qëmë një dritët, ej, dritët qëmë. Qëmë një dritët, ej, edhes nuk nga vrejnit. Qa ke shke zhurëm? Po bre, diçka shumë si për forda o burqa, për qëtë ka shtë senë, më kërës mi qëtë, hera kërës mi qëtë të urgina në zonë atëreja. Që për bëhat për i nalte për genit, për t'i ikin. O, ju ka librisin e, ju ka ikin. Ka me shku djallë. Mirë, mirë, ju më rëdrejt që ku e ki ishë në një përbalë, Ivan. Po, më përplasin. Jo, sem të esë, sem të esë. Po, doj më përplas në anije njërit, mi thonë atë në mësafir. Mja okay. Ull derën. Ull shola kanë dhut. Si thua ta dollë misafir në anglisht. Bajem qit polikolor me mujt me nëzirë. Do jo banë gjeft. Jo, do janë misafir, my friend. O, këthen të majtë se në angulle. Thashat, këthem, thë jo, hez drejt. Vesh pak, s'ki nevoj shumë. Të nivellat mojt që me shku. Ma e drejt, ma e drejt, ma e drejt. Ok, rrushi. Qe, sik, të kësha pas të ashtë barel, isha shku i kësha shpërthy. Ja, shaka ka sen pali dhe shkesh pëdali në emra. Qashtu, qashtu, qashtu. Ajde, drejt, vish drejt, maje. Boni gati, ej, në kanona. Ajde, ajde, ajde. Indian të nërë këtu. 3, 2, 1, gjuni. Nale, nale, gjuj spirancën. A kena po në kod, bravo. Bravo, Allah. Qali e shja, së në kur parë kloni me qua, anaj, sana. Mu, vëshëm thot e hes drejt. Ajë se e kemë bombardu pak. Një pije... Ue, po njërën i do të rije roje. Dreqe anijen, po po rriti roje edhe në dreqe anijen pull! Ua, miku anijen. Ua, ku ku... Qe. Tëra jetë, tëra i brana të zona kapitel. E myta, e myta, e myta! Ja u kolla, krej. E pas kanë dreqe anijen o burë. E myta, jes? O, e ku mua nuj për rije dhe s'pënallet flaka. E me myta janën. Qëqy? O, ja mora, paska në sësene, paska në sësene. O, burk, dhe anijen të roke me kanon. Ka të shatresh. Ka, ka, qe, burk. Të dhe pas Ansoni. O, djem, a një të mnigu, o, burk. A një të mnigu, hello? Falj, falj. Po, dhe anijen, roke me, qashtu, roke, qashtu. Pa, ta e dhe. U fundas. O, fuck, në që t'i tësh. Fëndas. Që vë këto skeleta që ka? Qëmë këtë? Mëtën i shta skeleta të mutit. Ka për qëntit! Mirë, u fëndas që ka një. Ajde ka një screenshot të, sik! Një screenshot të kesh. Jem të qëllë një skoll në një të, se ja viva. Ju lutëm një screenshot të e fëndosit a një. Screenshot të sik! Saj pa shpirt. Nuk për di. Vesh me anis me full... Franzisht ma, së di. Foli, ha. Screenshot, e? Kaption dhe ekran. Se kam kibo screenshot e përdori për të mnel. Andove granit. Ska dal mirë. Well. Screenshot në franzisht është kaption dhe ekran. Mirë, rëni ju në anije. Nëzërën i fletën. Kini mi mytë. Kapitan Orvlovski. Kapitan De Abreu. Kapitan Brizhel. Edhe Bolton. Shta kena mi mirë. Pa Instagramit. Ha, që të thonë se mora veshë veshë. Okej, jam dakord. Okej, e ty me folë shqip sa ma thjesht të shkëta. Pa di. You just had one job. O, bon, bon, zut, që jam gjina. Nuk ka një tonale. A shfojmë? E ka në shupur që kena shumë. Kena në që të vendë, dobra. O, në të riktua. Po, të isa që ka në avim. Qa për një, që ke zhurëm. E, po, zdi gjo mu 20 her mire telefonit. Shkac! Falë këtë dishka që këtë gjojë për nësës. Dishka falë këtë për semesh a veshtë, nuk është gjua jema. Dole, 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 dole skulla, dole skulla. O, që që ka dole me këtë cenë? Hajde, hajde, hajde. Shkama Bravo! Bravo, kush e poni qatë cenë, bravo? Qo në anije që ta? Se kolli anijen të unë me ta. Jo, anijen të unë nuk mush me kalla, me dasht. Se na vynë. Shumë e djerë.
Ala, shkët me kondri shimë në mjështele. Po një skiftarën që ja. Po, brata. Ata vras, a mune me vras është? Dullit vët, krej. Zda është, a mune shmi vro? Falë këti shka që këtë gjorë për në pësë senim. E ndret, po të thot, a mune shmi vro dhe zda është? Munësh? Po ma sa nëjë dhe s'munësh. Po edhe të shkarkon, dikush. Ti edhe munësh? A si leshen të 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 në kurë? Shushuj? Fesh. Shtu muzika t'jem. Shre. Shtu është taj kapiteni? Kapiten! Kapiton! Jem! Kapiten qën kuzuk. Do është da me bënja i gara, më kre shumë e kese. Kështë që të stash. Shpulla ku gjë. Kështë që ka bo me shorin e gjëm buzukët? Po. Po, gjëm buzukë vetë. Kër për ngu të ndër një stafë më kallin, a? Qy, që shpo mbrot? A ti për mbrosh, a? Mbrosh, lesh! Bro! Lesh, se ta shtë u mune me marrë, shtë u kocka, edhe me marrë ore në biologjisë, me këta qunat, se s'po mësuen, s'po mësuen. Mune me o demonstru anatomi e një e rrë. Se një jom ka ju gjeja. A dhe një mërë djemë se jom të luftu? Lufta, mërë e burë, sa... Që e vegetin, ej? Jo, për ashtu ju t'lesh deli, pra për rri vetë. Për për shkaj mi bash. Për shkaj mi bash. Së t'u ka pas njerë. Këse jem të i bo muzik vegetit dhe u knash. Qyqy. Qa ashtu? Ej! Së këshërë më ka pas në e lu tania. Qa kështë ka gjunë? I beshjet. E, di shka për njët. Po. A një të njët dhe është i të gjurëm? Po, po, një gjujt me. Po, donate. Një gjujt me donate. Dojit ship, donate i parë për me ju përshëndes. Falimin derit, bro! Dojit për 5 euro, falimin derit. Armen. Dojit. Po, të sonë dojit. Dojit. Falimin derit, dojit ship. Për 5 euro, bro. Thank you, thank you. Falimin derit. Armen dhe po. Sërë fjallë, valoj. Po, grejnë, për sërit jesë armen. Doma e një parë për me ju përshëndes. Po, falimin derit, falimin derit. Ju përshëndes. O, djemë. Katër kapitena. Kapitena si në të mund mi gjithë. Kota. Po, o gjithërëm, hajtë lejtë shumë ta... Ne vazhdojmë, lejtë kapitina. Ana një e një të najtë jua? Po. Aha, okej. Bitë për orë kjo averi asë në një të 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 të. Okej. Po, të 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 shkita asë bëdëm të të, hajtë. Po, nërmalë se të najtë në një e zbëtë, ku gjo? Po qa me bo për... Kuj, na përshka ardhëm këti zhull. Menaj në nije, a mi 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 qka? Do me bëjmë ekstremin. Do bëjmë ekstremin, a që bët një maj. Hajde, një maj e në unë. Jo, rrë bënë një muzikë për zjetit. Mos ja përshka. Osiku, osik, ke hu. Katastrof, e pse ke vëshike më robot njërë? Kjo është diskriminim. Nisu drejt, të qa jo anije në qil, ej. Alkings. Të qa jo anije drejt, kime shku. Unë i thëmë drejtë kështë për majtë. Bejë që me heko truni, o bejë o rrush. O pjeshk Instagrami. Ajde, ajde të... Alkings! O përkurash! Pësë! Ajde këta e ndrejtë qërë atë. Qëka me këshirë o burë? Ajde që po thamë di qëka. Dhe të? O, për një djallë të fejë. A bon vokë! O, galit! A bon vokë! A bon vokë! Qëfar e i bon? Qërë të botë ata këtë. Vet? Po, në zi uje. Na. Bukër është, kom. I kajtë të fesh? O, kam da më shpina. Ano, në... Ja, s'ku më ditë sen, si jëmë kom të rrëp nashtë. Pësha jo anije në qilë, po shkoj me. E, vejna të shpini për. Dreta, pësha edhe ti sa bukur për do, për. Shumë bukur për do, për ta më. Me pish ta uja. Na, du të mindrejsh të vejla, kanë. Pish? Qa kjo mat kështu? Qa ndryshojnë? Bitan, që do ke mirë veç kërë do ke? Po, kërë po me njerë si. Pak man gjatë, pak man gjatë, tërë! Grejta, dëshe me pi, pije. Man gjallë! Të këthë jam! Man gjallë! Ka mund. Po ekstrem. Kërë, kërë.
Opa, bă, extrem minus. Ia, deci cu dădun am înfocut un mic și tu să ne-și podolim ecran. Forța în valide. O, gădă-mi roșii, flist! Po më nëjë shumë, shumë shi. Shumë. Ko, nia, shumë bjo. Daj, po më nëtë me rola dhe për një me shi i flis. Ko, shumë ma nia. Po bo, bo, mirë. Po është lajët, po është lajët. Po pjek. Po është shumë të kohë, asë. Vetë burë, se. Pa shpejtia, është ka shkona. Vishë vazhdo drejtë. Që janë qëllë, që atë janë qëllë është? Ku po shkona ne në oha i ven? Po atë lëviz veta nija, unë nëmë të që për në majtë që është në djallë. Po shkajt jena të shkua për drejtë. Katastrofë, ishë bine katastrofë. Në drejtë që ishë kongë e ku po për ty, hajde për të jakë në atë jelë në instrumentalisë. Mirë, vishë vazhdo drejtë. Runi që ti. Qek, ka dole, ka dole që më të menu. Fati zi, fati zi për mu, që jetën me këta tret jom tu e që. Në për këto detna. Fati zi edhe për ne, që ty s'po më në me tre. Kush o kapiteni këta? Unë. Ti tjetër ti thom, ka për këto, që në anije. E shpërthen nisu dhe shpërthen. Ti tjetër ti thëmë, në shos me alëcen, këthejnë djallë, kërë këthejnë të majtë, e shën spinocën, ua, luj, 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 luj! Si avlen me marrë këtë luj. Gjem, gjem i koq. Po që si avlen me marrë, oj. Shën spinocën. Qka pju drogë në ure, shën spinocën, o hajvan. Pa që si avlenë, ti haj gaj e ka për me mua, ej! Po nuk e kom druhën e emnin, e ndrejt e kom! Alo e ndrejt e kom! Vesh mjekën që e kom stilizu pak vetësën. Stilizu? Pa, është e kërti. Marra që e për trupin me që të tonë në stilizu. Normal. A kom më dhuqë aty? A i mure gjemën? Ai mure gjemin, ej! Gjemin, jo, ajo... O mure banane. E mure mulladën? O veç banane, gje. Qan e spiancën, gjem, qan e spiancën? Shtyna, shtyna. Ua, e këm qukë kesh. Se mërë me kesh. Qa, vishën atë dy. Hajde. Qëky, qëky a ju adin që ku i thonë këthen majt e këthen gjallë. O, për zotin e këthen e shanë majt e qëtë e rëndë gjallë. Qëky ki janë i janë majt, a përshen shilë. Shof, shof, për në këtë. Gërënit. O, vish... Zhur, muzik, muzik, aksion. Vish qiftelin, zërra. Hajde e bojnë anë i duhet. Vish qifteli. O, zërra. O, dolanija! Hajde! Sën, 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 quna! Quna! Quni, quni, quni! O, quna, quna, të bëjmë ekstremi! Sën, sën, sën! Bravo, quna! Bravo, bravo, vish gjuj, vish gjuj! Po, jo, s'kullave, jo! Po, po, dhe s'kullave munesh! Gjuja! Munesh, po, mos me jatë gjuj! E, më rinëm ta nija! Garantja o pas nga gjurë, shumë. Ndrit, mrejnë oma nije. Prit, prit, prit! O, mone! O, zot, pas ta mo. A te rog! Une po kitej të ata, me kdova, ura më një pat. Yes, edhe unë erda! Ja u fundosëm anijen! Ja u fundosëm anijen! Bravo, t'lirma! E fundosëm! Halal! Halal! Bravo, nale, gjurë spiratë, gjurë spiratë, se të anë ija jo, nej! Gjurë spiratë, në stik. Gjurë spiratë, sën! E, ha. Bravo, kanit!
Motherfucka, ja u kena nëzi jetë. Bravo. Uaj, ati sa gjemi. Ati sa luti është, ej. Ati sa luti është. Allah, ku, ej, sa furt. Nga një që kjo ke furt. Qëtu më keni bo krenor. Këta në anje, ne, këta në kana. Allah, ej, sa shë keni punu u fërt. Kani asht e keni. Kej qa met mesh, ma si ta nga shqipë në dritë. Jepi sok mua dhe ma ta nejë. Kuku sa lutin. Kjo një kundrështarve është kështë? Cëlla, ju më rejon është? Ku, ku po vjen? Jam të nini zonë. Ua? Ua, hajte një këtha unë i ka në moshë edhe 10 vjetë. Kuku sa të shesi. Ua, i në të kërë ua, do li tjetra. Oh my god, oh, hajde një këna, vesh hajde një këna. Hajde një këna, ama na na na. Ka gjem t'kuq, ka gjem t'kuq. Ma shpete. Oh, hajde një të na. Oh, drejt, që t'u t'u mua një arta, vesha. Për vesha, le lutin s'tu ganit. Ose rriti s'tu me lut, unë përshkej pini maj. Ani, ani, ose unë rritëm. Ku, burë. Ore, t'u se zhujo kja një. A dhe lutin s'duket për 5 minuta. Po, 5 minuta i kena fat. Me morë që të lu. A përstohë njëm këtë mëstjau një, ne prej ku ka pak një dhe shtu. Bardo. Mirë, mirë, lërgë sa jo, vishë kur graniti. Dysh, gjejma. Ndokët të mështë të pëndohë sa, ajo. Për një qik fare ati. Shumë më ndërova, Aleli. Në ndërnej që to. Për një qik fare. Mirë. Ej. Legjer. Po qesht a legjendari, djem. Dysh, gjejma. Ha, date shpejt, date shpejt e graniti, shpejt e graniti, djem. Ku e graniti, spesha. A i nga të orët ka ti granit? Granit grejt orën, qofne. Po këti këshyre, a i të nga pa najkon. Që qëll një tjetër, ku ku? La, qa du nëllë? A, mra beti pa shpirti. A, mra beti pa shpirti. Jela mes të dyja dhe. Qashtu, qashtu. E fundas në mos qito, shkaj edhe që kjo. Shkaj! Hajde papa! Shoj e spirantë me mas 10 sekunda, për silën të bajt. Shoj e spirantë. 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 Shoj Hekuj, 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 super myt. Qa? Qa e kjo? A dhe kanonët nuk janë të punuaj, what the fuck? Nuk jetë topa, nuk jetë topa, kja gjush komer tjera. O, ndash e posht, ta njën se shkun për lesh. O, burë një pak terri, qa së të shije, qa hosht. Alkings, mërë në qëta lu shprejt edhe ik një pisuit. Mërë në qëta lu shprejt edhe ik një pisuit. Kings, shko mërëte, une... Kua luti, kua luti? Kua në gjyrat, mund, të vërgjohen. Qa që pesho, pesho lutin? Që më ka ndodh bre? Vesh mërën e lutin! Kua i kam gjyrat katastrofë, shko vërgjohen. Që une e marr lutin, që une e marr lutin? Pas te jam e. Hajde, hajde sik, shpejt të morim sa lut. Shpejt. Qa të bojon? Ti në dreqani e pusht, dreqani e pusht. Dreqeti për marr. Po mëse me shqestin, mërë në shanë diska ma me vlerë. Nga nëtë, gjujë ti me këta njen. Oh my god. Nëve shqio është ka bjenë shumë, rejo. Nëse a njen, qo spironësën, hajte qo spironësën. Janë njëzat prima, të vizni. Qo spironësën. Janë të nëjsh primat. Ej, dim. Qo spironësën. Po është dim me primat. Ska der, ska der, vishën e spironësën. Shpejt, shpejt. Dime vrimat por, se jam plot. Qa, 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 erda, erda, erda. Bro, për myta një. Qa, qa. Skena më drum. Qa, unë kom, unë kom, hek në ujnë. Hek në ujnë. Hek në ujnë. Unë kom drasa. Ka drasa, mo. Hajde, po të... Vish ujnë, hek në të katër të. Unëm të i dresh, hek një uj, hek një uj, hek një uj. Kërkur sot i dhënë. E ka në atar një farlojt interesant kanoni që arpo në rokur a një për në i qojnë kitë kanon atë nëjë. Unë rejt. I në atu ik, i në atu ik.
Oh, ko e anon. Ha se kena morna. Ma të vërtë se kur. Veshik, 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 Alkin, shko drejtu anien. Shko drejtu anien, ik për tëna. Okej. Holy shit, bro, a lot of action. My friend, come pick me up, my friend. Holy mama sita. E mërdja me ditë ku jam në tash. Ahona i vrim për të mbydur, a se shumë jam i mirë kur mi mbydur vrim atë në. Jam i mirë për t'i hapë. Mirë është. Mirë, vishik për të në, e ke marrë do loot. Sa mos me thonë. Berre që atë vetë, ba. Mirë, kështë atë loot e kena? Amo Alona vinë. Qa heka me i. Për një metrë së mujta mi hypë në një. A shkojmë të shesim që ta? Jovi. Kështu shojtë për pak. A tja u prishëm edhe që ta një? Jo, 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 ka dole t'ikim të shesim që ta se këku salutin. E kena në një. Vishim të kapitini. Ka jena. Ka jena, ka jena. No, që për gjuj vetën me kanën. Këthau, këthau west, këthau south, south, south. Këthau south. Okidoki. Janë mëra pasë, kërë problemi. South janë ato. South janë ato, në ik njerë, pëtë në tani shkojmë south. Rësht një kanonat e po. Ajë, se ku mu këthune. Hesh me s'ty halesi. Se kena mu këthy. E kom një shtinë dola, e kom jau për drejtë qafen. Zlup. Ja, që ata një në parë e kena fundos, e kena stërpi. E kena stërpo. Êshtë të vërtet. E, qasi, me qasi topa me gjujtë, ku ku që shpe... Pe kill që shumë shpejta njën. A, më në fillim dhëtë mja bodo demi, që kur t'ja shilim virat mja gjullë dhe shto, që ta i në ujë parë. Marë, që farë fuqi e ka, së gjithë, asti e ka fuqi ndryshe. Që kja e ka dhe që i në ujë ma parë. Kondër. A, një rujë që ata ati? Në mor velot. O, vishik njerë jaron, njerëm se ku ku qëpar luft e kesh aty. Miro, superi të vazhdu. Shqipnoj ti. E në drit, 5 euro vla primeje për ty. Panim dhe Shqipnoj. E në drit, 5 euro vla primeje për ty. A, o, besniki. Besnik, panim dhe bro, për këtu. 5 euro. Besnik, o besnik, a, për të në kërri. Këna me bjeni gullë dështë kush. Oh, ka mushët a nija ujnë. Holy shit, bro. Gjëdoj të moni të lëviz palitje. O, djemë, një mëm një poshtë. E, se di kam të shku se pusu dhe të lëviz palitje. Mirë, mirë, vesh te pak man majtë, pak man majtë te. O, nja nije, nja nije. Hajde. Bëm një gati! Mirë, mirë, vishik, vishik, vishik! Tërë, tërë! O, këthej, këthej! O, djemë gjysë e agronë me të përshë sen, nuk a gjusë një shumë. Qo ka botë, vla! O, bira, bira t'jë qelë! E, është i ma një në këtë e këtë me. E ke një duj, e ke një duj. Shola e ke më fundos të që ata një e ka një. U hi ku e një asë, hajtë e gjithë. E ke më fundos, e ke më fundos. O, në një katerare kom rrëpë. Sveshëm më kërka. Ku, ku shfarë mu, të i bashkë që tash. O, u prish po, është e drejtë, s'kom të runga e që akina një. E një druhe kam. Parë moti, ej. Qfar e? Ku o prish, ku o prish? Shala dali që ku e nga këtë. Maru që të. O, ku ku maru, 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 maru! A ta në e këtë në një do tjera në kukullu e ndje? Qa kjo ma të vla? Qa u bo, qa u bo? Qysh? Se kam? Jo, së ta shë bëjnë. Vistja u li pak zonin loje se në shurdhaj, valoha. Qe, edhe që kjo më desht? Mu që si kjo, më rokje reja. Rufeja. Mu më vjetë fiti, dikosh, gjysa akronit frike parë. O, më zdi ka që janë?
Do këtë kur një të temen s'ka me ikon. Me dalë kërë kërë një përshaqenit, a një në bëhet. Po veç asha jo... Ej, a ka nëjtë ras dikush, nëjtë ras. S'pam. Vesh një për në vynë, vesh një të ras. Shko posh, shko posh, në ka qenë një birë. Që e pas në mojo një ras e pas në. Adhe du të mojnë lutë, se... A me ta më shelë birën, a? Qa unë e më shelë, qa unë e më shelë. Me... Qfar muzike? Po bre, a di qa ka me ndohë qëtash? Dhe një gjek sparo. E, vishë që dhe kajna të shku. Muzik fort aksion. Sol, sol, nisë sol, dhe vishë një venjë të në mojtë. Dhe që një velja, djemë. Po me ditu zë mojtë të më rëtulli së pusë, dhe. Qa, fred s'ka të zek ka më shku, fred. Shko, që shpi bjarë, në djallë, në djallë. Në djallë, vishë në djallë. Dula një në bajt, do të dillet. Pak në djallë, dhe më në drejt. Po po pesho, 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 vishik bitina. Këthej në djallë. Tu këthej jam. Qashtu, këthej, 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 këthej. O, a një tjetër në djallë. Moje drejt, vishë moje drejt që tash. A një lojtar në shë në djallë. Moje drejt, vishë drejt moje që tash. Drejt që një velat. Velat, velat, velat. Nuk pa le moti më këthy a një atë, kena më rogë. Granit, të t'ke që druna shkon drejt që poshtë. Ku, ku qa e të këto a një o burë? Kjo, së parë më duke të a një lojtarë, shë jo s'kullash. O, na ka hi u i vishë një druja kam. Po më duke të kam përdorë që asë tani që na përdo si... O, lojtarë për para. O, më stani më burë. Po, nuk e pak më pozitive. O, vdiqëm. E Allah shku për lesh. Ik në majt, ik në majt. Këthejnë të majt. Ja kja një ujnë. Këthejnë të majt, kej. Sa një e janë, Allah. O, jam të ndesh lojtar të bashkë. Veshik ti, veshik. A një e vogën me të madhe. Po, veshik ti, veshik. Lajnë, të lajnë, my friend. Shka rrëki, shka rrëki. Iki, rrëki, hajde me rrëveshi. Po, vesh një dras, të kanë avyrë, nej. The Reaper's Hideout. Ku? A erdhë ma? Kome na vjetë këtë lutin, në të nga gjojtë. Vishik, vishik, vishik. Qashtu, vishik. O, qka po mëre. A ka naj druna i kushej? Martin, man, okej. Kam, kam. Vish një birë është. Kam unë një. Ha, shko, shko push në dreqe. Pus, marri timoni. Hajtë më stani. Dojmë baj timoni me gjithë jetën time. Dojmë bash timoni në lari. Baj një qitë t'i këpar atë. Te po që atem që aja anja, a jo. Skeleta ta? Po. Që drunët po na vikan shumë. Qo që shumë i mi vëllan aje. Vëlla skuc! Mësë mi vëllan se e then, i drunit është aje. O e një për mas, te që tash këtë në anje po këthy. Pisho, pisho, pisho. Shko që të ri për zajdaut, shko ri për zajdaut, qashtu, mire të shku. Qashtu. Rasi që ti ishull që të. Për më ardhë kam me në morë lutin, a? Dhe mërë djatë, o, Ivan! S'kemi shumë, e, s'kemi shumë. Kam me në morë lutin. Gëj isha të shku drejtë. A, jom të full, shqip! U e të thejtë, të shku mirë. Djatë, morë u mita të për ti, të burru... A, ki pas të veshtë, vla. Ka do me ardhë me në morë lutin, ata e ndriti anite. Unë i thëmë, këthejnë djatë, këthejnë djatë, këthejnë djatë, këthejnë djatë, kjo vish drejtë, vazhdojnë. O, ti thesh mirë jetu shku. Ja, stash, gabim mirë, në këshirë lojën. I lutëm, i lutëm, i lutëm mës... Unë e përraj, a? Aha. Ngu në që ti shu... Përraj, tjeshtë s'po kuptonë që e të thonë. Të shesim s'ta lutë sa ma shpejt që është të mundur. Ska nevoj, inspirantë. Ule, ule, hajtë. Për ta fërë me dhe pak. Ska nevoj, ule, ule. A shëve driti. Qëqë. Hajde, mërë një shatosane të kapiteni edhe shko një shqitni, shpejt! Ku kapiteni? Do, flamurin, flamurin... Kapiteni është të qaj anija tjetër me skilet, den në tosh këta ta e mërë lukti! Mora një gjama, mëna... Flamurin, jem të mishit për fesha, po... U e shkarëm të hikë... O e ndrit, o e ndrit, o rrush! O jo, mës me qit flamurin, si që me bom arme në ardzu, hupin pare! Shqitini qështu, sa dëshet në hep, let në hep, pisi... S'kem qabojnë. Nuk jem. Edhe bëni pak lutë që të barejë la shprazini. Merë një dronë sa ma shumë. Që farë shurë me të kjo. Hello, hello. My name is Dimitri. I am from Russia.
Hello, hello. Give me money, alright? Right now, give me money, my friend. Give me money. Right now, 2,000. Give me money. 2,000 right now. Give me money. Give me money. Oh, give me money. I'm from India. I need some money. Oh. I'm from Pakistan. Dumit! Dumit, so pancese. Qajnë dymit tjera. Ha që kem të stiklavi këtë asë. Për këtë dalë e rëqunë, për këtë dalë. Asë boni me më largë me lona njërë. Ua, ndrit që të flamurin. Dhe kjo ndrit një ullë të spiranë dhe nullë të spiranë. Se sa shkua me që i të flamurin. E lutëm. Ndrit, që sa lagë ke që ullë të spiranë dhe nullë të spiranë. I lutëm, nuk di që fa po flisë një. Captain Chess, ej. Al Kings. Që ja këti komen e kao, ku te u kryt një ditë më shqitet. Qes të kapitenit, ku asa, ajo për mu. Qa unë. Vesh për kapitenat vërtat, shi. Po së është për ty. Së është e mura. Ti e balerina e ekipit. Jeni të pa par. Faleminderit, faleminderit o quni. Po ka marë qes shëqeri. Jam, pikajti një tuna luk. Pikajti një tuna luk. Tuna luk. Ka marrë sugarë. Tuna luk. Loke, loke, loke. Ok, da mërë ti për qërëri në mamota. Shitni, shitni djemë. E të bërë e shkërë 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 shkërë. Që është pa skeleti. Që të pish kafën, masë një pa shkërë. Që s'mi jabë 2000 për që të skelet. A, dhenë që në qatë vakë shkërëri ka pofë ma shumë vlepë se shumë sene. Se ori vlem do vërë. Po, valoj. Ashta se ori, ja, veç. E, pra. Kjo e pa vlerën të niti. Dhe të erot letë është. Da të erë të letës. Shpazin ishtu barella, bretjem. Di. Ha, që e mora druna. Gjesht me jetë gjatë. Merë një druna ishtu. Që që që! Njerës, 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 njerës! Shpare? Që së zdiq? Ate... E që zdiq! Që zdiq shotgun gojes, mëtën! Shotgun... Shotgun gojës ja dhash zdish. Qalesh ja burun me altis më isha me rrë. Edhe mu këllë qira. Kam mytire mu. Kam myty tre vetve, kam rrë tre herë. Prap na myty të treve më shpat. Bo na kam myty, këna shqit planë. Mu këllë qira. Këna shqit planë. Po ta. Sina myty, o këllë tre këndër një, ne gjuiz zdis. Ej, mu këllë qira karakteri i mu kap atë. Shotgun kryja pa zdish. Ja, da s'kim dit me rrë pas njerë. I hit you in your fucking head, but you're stuck. You suck, you fucking bitch. I got stuck. Jem t'u shohë me ta. A shkojmë sash t'jau. Ka rëmonë në duket. Ose sërbë ose rëmonë janë. Nisën, më stiloj me shi. Nisën e se këta për shef, për pikë shefis që nërë nishëll. E nërë me bo biznes. Po na ja u prejmë biznisin, ja u bojmë sënet. Let's go, boys! Ta shëshe, kur ti më shtret. A njën ku e pasë? Ti smyte do t'një dhe më si shtret. A njën, veç pak të shë, jom ka shë a njën e. A po a? Dhe më do shikimi në regullë e gi? Northwest e a njën është. Jo njës, jem të ikë me kanonun. Ja shë! Po, eken, eken, eken. Shumë interesant, një shkej e mjës. Juhu! Po tutën. Ja kuj, a jo, që janë dritisht. Po tutën, eken. Eken. Ha? Po t'ja. Kjes e shu shumë. Ako, Lidhja, brej. Kush më smakuaj. Ok, gjithë më kjesht dhe shuja. Mejme, hajde. O, një kuj janë, një kuj janë. O, vla. Ku janë, o vla? Te unë. Ku jeti? O, vështë një. Lovika. Jonë t'ardhë ma një, ej. Knina. Ku jeti, All Kings? Kin jam dhe të dera e kësaj. Aha, unë që aty të përjë të sërë kërkush. Shumë interesant. Kullish njëko të hikë mëra pa. Ari që tu. Bravo, disë që kërë, shkaj. Kje ka vesh, shizje ka vesh dhe karakterin e ka posi gej. A da ti presim të dera. Këtë si graniti. Hajt gjitha një qest. Hajt një djam të nëse gjitha një qest. Që ka... Që erdhe në erdhe, që me anje! Jën ka vinë, jën ka vinë, jësën mu, ej! Pa, pa, pësha, pësha.
Kthehanien. Kthehanien vllato. Mos mujves vet me kthehanien. Jo, dhe nëse bëhet kjo. Ku ani aty në? Masani ston është. Çerran. Alice kam. Na çuj kanë. Vaj gore. Po shaf po më. Ndrit mund t'ja dalësh. Kemi besim tek ti. S'kam hiç po. Ej, e ndrit të marra dhunën edhe pi shkoj. O në sumër. A merr, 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 merr bomben. Edhe shkoj, edhe eksplodon ania. O po. E ndrit, çera të shkoj. Ne nuk eksplodon. Oh my god, çu to e ka. Vesh shko ka dalën. Më shafu, më shafu. Në rruj, në rruj. Shkoni më nanie. Është ka vjen ai. Ma shpejt shkoni nanie se po na bombardon. On rina. A është ajo aty nënt? O ja tu prishani. Në rruj. Po om gjeti me në rran se është e kontor kana. Po ata ka pa bombën a? Çe di. Pa ne shka është ka bombardon shumë. O erdhën nanie ton. A keti me bombë në dorë? Po kesh me bombë në dorë. Po që... Po ka dhe me më kalzu. Po jam blow për naj. Jam blow. Që ishte të mdjek. Ja dha anien, ja fali Alisoni me jarë. O isha low, isha të hikik në uj që mës të mkapi. Anien që të e gra për dit e fali tipi. Anien po dhe kapiten a vini. O kapiten. Shkoj kjo, shkoj, shkoj. Ashe ve myta, ashe ve myta, ashe. Bruna një qeshtë, bruna një qeshtë, bruna një qeshtë, ma një, të e vila. Kusht pyti? Ka jarë që të hongë. Mirë, a një safe është. A ki bombe në lo, sig! O ka bombe në këto. O ka shafu, e. A i pje ka tru. S'pas në mo kanona, qëfar foti o kjo, vlo! Ku? O, s'kam dru. Dhe që poshtë, anien, dhe që poshtë. Se mërë s'ka kanona, what the fuck? Këmi ka pjek trut, ka mu kanona. Po ajde gjuje! Ja bre bun. Po ka hik shumë, nuk e kap kanoni. Vës gju granit, granit ato gjuj. O si, ku e ki lu më bombe, na ki marrë, ti si ka din në më kalzu. Ka me vetëm ka. Ka marrë ama sa është ma, se si u mytë edhe zdi, zdi ku e ka që u bombe, naj. A dhe arru gju bumi a ketë. Kam dru, hajt në e shenë një. Ka dhe në mes të shoni dhe hi. Nuk ban, nuk ban me anije me dështu. Që jem ka nga gjurë. Ajde mërë nështë një një në sora. Dhe që jam omin tem, dhe që jam omin tem, burë. Tu në tu nuj. Lere të fundosin, ashtë të shtu s'ka sen në një. Që ka ardhë ndërtori. Nuk e lejtë këta një, e kam vozit gjithë ditën. Nuk e lejtë atë. Shku ashtë mërë kë njeri. Asë nuk e sha. Mytë asë nuk e sha. Ja për buni. Na mytë, s'ka desë, s'ke na kur gjurë në një. Po shë e ndret, po më të më dorëzaj shkaj shkaj. Shkët tip 10 herë gjenë avra, prapë së mërë ka vesht. O, kukur. Aja, verë të aboni a një në lesh, fëllë t'i fëllë. Pra, e prishën tjertë, jo kjo, kjo është të thjesht për qëndrim. Jo, e për qëndrimi ka dollë me sukses. Ma hupi strategjin. Dy bomba me ki qu dëmë. Edhe pas kanë flamurin në pedera. Sek, dy bomba me ki qu dëmë sonte. I ke hynë gjak me ndritin. Dy bomba mi qaj dam, një ma qaj një shumë një si tash. Nuk ban me dështu me bombe. Bombi është 100% sënë mi sukses. O miku mutë. është sënë strategjik. Për vrasin e armikut. Në mënyrë efektive. Po, mështë me bombe, ta njëm për shpejt. Nisa shpejt, o vla. Plus që ka një ishber para njët. I shkëllqen. Hello! E që shëtë ganë në ftyrë mja epe dhe mës me mytë. Qysh o burr? Aje tani ka... Spjegoma! S'kam e prekish kemi të... Spjegoma! O, Sea of Thieves! S'pja vleka me morë burr... S'ka e edhe vejlat si kanë top me në prap janë tu e të shpejt. Vlajnë hakera qa? O, jo bre burr... Qisi e ka ne, shive... O, Ivan! Ania është e vogël! Ivan, Ania është e vogël! Es ma shpejt! O, nuk pa e vogël... Bëjnë sy ty... Ania në kanë slëp... Në pjekën... Me pjekën trut... Po der. Nika ta një ere jo. Kur gjona, i kem shqit lutin. S'na konvenon, bile. Me mujt mi myt, kan luta ta në një. I kseva në një, shutgan kryja futa, aj me dy shpata myti. Normal. Normal zo hish, po normal. Qasht të bërsek bravo. Rokën komentatë. O si, gorush, o zemë. Hisa di qan ke bobo bravo. Qa? Të di. Qërë mar njeri ku është? Tamlin mes ta një, të një. Jo, më pështu, më pështu. O! Dëk mërë. Më pështu.
Mi është e metën. Granit. Ah. Fuck you. Po ta merdi unë fare. Kusht pyeti. A është se shfaq, mi shfaq. Po, ala se ka mytën ia jon. Po jo, po normale po na kena anien e fort. Amo na aty na as shajse o kem hek. Po sa kanë anien o vllas. Po, do ta hala se kena rrok. A po keni ai druna ve. A se ne hes. Po sa ai çu. Opa! Juni, Juni. Ej, prishani ajo për notit ty vetë. Po, jo, kthani ni, shoh do ta li votojmë i presim aty. Kishë na kanë fundos. Kthani në uj, votani për më fundos tani. My crew. Edhe shkojmë i presim aty kur të vinë me shit. Hajde. Ta shkojmë i presim te dera, mos u dakni ni, shoh, dheni këtej për funi ujit. Kur shkojnë me na marr looting këta që disha morin, të dhe kënë ashri. O lootin ata që e kanë, kur t'vinë me shit, aty na luftojmë. Ata kur t'vinë me shit, ati neve lootin. A votu t'ju? Nga s'kena lootis. A votu t'o? Personale. O, unë kom votu. Unë kom votu. Qa than? Inita të zonë. O, se ka ki votu mu fundos anija? O, po. A u fundos prit my crew? Po shtem ka të anë, Andret. Po, mi është. Ate, ate shu, ate një këtu. Të kjo njeri, të skeleti, ate një këtu. Ka atë ti të rrimë surpresim, si të vinë me shita, ta na... Surprise. Apo në nxini? Apo në nxini? A mos në keni pa dikun? A me sikur të nuk desh profesor. Po se ose ata vinë me shita, e lojnë anje në shtave, të shkojmë ja morë ma një një. Po, një një të rije si mut. Shushushuj? Fini dhe zona. Jo ka vin me shit. O hajde një këtu atjem, qëndrojnë i planit të burë. Po je ja vla se... Po të skeleti ku shitë në senet. Po që të skeleti nuk jetë. Rëni shtumë, shafënim, shafënim, ta shvinë ata. Mi gjuj me flok, që më ndurën dhe shushushuj. Hello, where are you hiding? Hello, where are you hiding? E din që jenë atumë shef, Angel. Tha e dim që jenë i hiding. Ane dhe për... You wanna sell... You wanna sell things, you have to get us first. You suck cock. I am. Yo cock, you're Indian, bro. I don't cock. You suck our cock. What you mota? You are mota. Oh, you are mota. You are shit. You are shit. Oh, the mota no granite. Po kaplu to. Mora se cekuas te. Et mora sulmoni sulmoni cekuas. I will defend you and kill you. Oh, sulmoni dema. You are dead, bitch. Can dead people talk? I don't think so. Bro. Po vetëm kë? 18 me 2. Ku i mat me çaja mot? O, kujdes se shoku na është ka ky ka qen ai tipi vetëm na. Shko, shko. Përshëndru. Shko. Veshrueti vani çati ku kanë marrë me shit ata? Edhe na ja u prem biznesin për gjysh. Për to ja. Çes të kop pluma, s'të kop pluma. Çka ku jam ande mund të shkojmë. Po da. Qa që ku janë, që ku janë, së ka larguen. I kom tu papa. Pas në lutë, ata. U gjujnë me anija. Une, une më të ja u gjujnë. Ka do banane. I shifri. I qik farë, o lali. Ku janë, o dhe? Ku sa nëhet, po duke me qu. Higën, se o majti mo, a? Ja, eken. Come here! Push mërë? Ato? Po preja tje qëtua? Që ku janë? Së ka... I gjonë avla më më në qështi. Në ka këthejnë, në ka këthejnë. Qërë dhe këtë, qërë dhe këtë. Shtam, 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 shtam. Ku je? E ku myti burë që aty jeni jo? Ka s'daj, për po hik, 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 hik. Po që... që shë myti jo burë? Që ku është taj, qërë? Are, e, rush, rush. E kom roke. You are dead, bitch. Meni vish, non stop, non stop meni i loot, ej. Meni ushqim, kejt meni. Se kur s'kini mi shi cenet që tu, kur rish? Na gjall ju mi shi cenet tu jo. Ate e rujnë, ojtë si me kone jo. Po ta, si me kone jo, le, ale. E tybet jeni hi me shi qka. E tybet jeni t'keni bo biznis që tu. Kena bo kontrot me... Bo me papqyr se kal shukit dhem. A, që shu e roke, ha? Ja me qka. Manat, manat. Ta shvina ta me luftu kështu. U, gjumu, gjumu, ju shkajon, hajt rëzikaj, gjumu. Djem, hajtë vin... Manat, manat, gjumu, manat, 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 halo, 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 manat. O, djem, ati ku jem shef!
Bravo, Granit! Ideja fort, ej! Hur bjuder han i alla myti? Alla fundas jag han i en! Chastor King, tjuj, mun om min rock! Unë jëmë shef, ekstrem fort jëmë shef! E vrova vetët. E buta. A bo da ato akum qitë për anije me fjallë. Ej, me ditë ju ku jëmë shef une, ej! Ju ka ardhë, ju ka ardhë, për mas, Alkiks! Alkiks! Wow! Mëteni! Da, zhvesh marë kluma. So ura në drejt Alkiks. Po me ditë ju ku jëmë shef une. Aj, mëten! Ora është një shpikje, një pëllë. Mira. Nimoni. A e mëtët? O, e lasht një plumë. Edhe një plumë e ke sigë. Dyë në ardhë. Ska delë. Ska delë. O me paku ju më shrevej. Se t'vinë me shqit, lutin me njerët ju dalëne. Oh my god. Fuck this game. Ajë, se shini që ako me buaj. Kjo problemi, se shofim dotë. Veç për t'asho për live-in. E t'ash vide ta me shitu një mes! Qe ju ka vin, valoj, ju ka vin! Mi shto, e kam bo mim me mecin, edhe kam shkru, me telshoni t'u mënu mi bin talentat e rim ishtin me na gjem, nje mecin. Uera, jo, ma i tre... Ti nje t'u e njek mira, si t'po dik biti, që kjo po përcet e ti, se shumitra nuk dimë... I just wanna have a nice... Mishpak, Garnet! Vështë një sekund, Garnet! Ate ka! Come on, e qysh më gjeti! Bitën, frangjesht dhe më thonë gjë tjetër. E qysh më gjeti, burë! Ajo, mes t'kombe. Djemve. Djemve. E, Rubit, ku që gjeta? E qysh më gjeti, o burë! Anjo! Granit! Ndrejt, mes të bari gjeta Rubin të kujt. O, prejt, o burë që jëmë luftën e, hej, ka dole, prejt, vish pak. Këto mund në bari gjeta. Që shumë ka gjeta, burë. O, gej. Ku, mund bari. Dima, ajte, dhe zna një, hej. Pa mund. Nisunit tonë, dhe zë një, nisunit tonë, hej. Ajte, ma shpejt. Ajte, plever, ma shpejt. Me shka u shqet, leo bani me ma shumë ti. Me mu. Jojo, me shka u shqet, po tham. Aha. O, nisë një të anë, o t'jem. Po bejgjë, hajte këtu rush. Rush jamë, ta. Që granit jetu po kultur. Shko west. A je ndrit dhe Reapers hideout. O, shuj, se më të një. O, më e shumë tira kem qatë. E myta. Ndrejt. Më shpak si më luft. Bashkëpunimin me dafinën i me. Jo idiot, fuck you. Come here, you fucking bitch! I'm coming. Ndrejt. O prejt granit së në luft, jo më burë, kërka së jeni. Asë që një të mni mu, asë sen. Oooo, në rokët. Na një të rejt, së pëtim. Fuck you. Dhe anija u baj vjetës u rok. Ma, pësë rok! Ajde, ka do t'ja dhe nani, ajde. Po hajet i dhonë, pëse o përplase? E pashë, pashë. O, përsa, sigur në këshanë, vla, në i shumë i urt. As në këpillon, jo, pa nuk është këshumë. Po ta mihe, mor, o, zotë. Ta jela, të kurë, se kështë të kyro. You are fucking dead. E pashë, pashë, të fa isha, përsh dhe shumë paragimin ta. Sigur se veç një korë që sotë, shumë i butë, shumë i urt. Jam njëve ma erë tash kur për qëtë bashkëpunimi me dafinën. Kismet shumë shpejt ka një dyç kur të shuaj njerëzit. Dresht nivellët. Sa të nëzirë me tajnër në nëzirë në kjo me dafinën. Para ma të irve. Ju për i ma, asë kje pik të bërë në qaj bashkëpunimi me dafinën na. Qështë të bëj ekstremin atë ko. Seriozisht që jam të bëj hajgore, se dishysh për të vrejq me merë hajgore. Si të bëj gora, asë në granet, në për të thamë më burë. Po dhe, me dafinën një qikë që ho kujshike. Po dhe, me një ashtu kujshike kam, po fa. Granit. Ta po më një qaj gora. O, zot.
Jo vesh mënyra se si po i folin njëri tjetrit duket se jeni të tokë kuptoj se njëri tjetrin. Vesh pak, vesh pak. Dias, dija vë holi. Vesh pak, dija. Ne do ta vinën zita sa më shti ta vinën laf, hajde. Ju kom hyb nani, ju kom hyb nani. Bëj fala. Jam të pa komentin. Hë. Dja thas. Je pa jet. Ja mora mermaidin. Por Kings Ball mom, fal. Dera me der pa der t'kuqe. A të në gjem, a një të orë të ishulli a ju? A është a ishulli e the Reaper's Hideout? Po! Të orë jem a mod. Për gjysore, përsa i vina. Ja ku marrë këta, kristallin. A, kontrakt, u kry vëllet misioni t'i shka. Po, u kry se s'ke mujt me shku me kry. Është nivellet pak ma djallë, së ndo këtë frikë është anajna pak. Zinzilush, mërë zinzilush. Ja, sen. West e kime shku. West, okidoki. O, bëgjet, o rrush. Ajë përna po pak lafë. MA! MA! You fucking bitch! Sa sërëzisht e mërë lojën e ndri. Oj! You destroyed because you suck cock. Ha ha! I took your diamond, I'm going to sell it! Pas me edhe një diamond gamme. You get destroyed. Oh, gjitha unë mes barë. NOOOOO! Më zoni se të jetë s'ka dole. Thank you for them. Thank you so much. I thank you. Hello, goodbye. Goodbye, goodbye. Goodbye. Si përfundim a granit të do ligej, ja? You have corona. You have corona. Ola, folen dritja më shputët zoni mua, ti gjon? Hello! Jëm krenar me juve, shfar ekipe këm. Shumë jëm krenar me juve. E në shumë të fort. Ekipe maj mirë. Tu mënu me zda, me zda, me... Me mesre me shpirët që thonjën, mja u prish lojen. Për qa me bon. Me bon. A më përmjet që di që shumë ka gjetë që ati nëllë. Që shumë ka gjetë që ato halon nuk këm të mujtë me ditë qysh. Në ishte njerë se që në ishte, në ishte një majmon. Ju as gati, sjeni. Që gjysore. Lindy Gaming, fal bro. 20 minuta live streamit të luftu. Qërë këta ku jenë? Holy shit bro. Interesting, interesting. Ajë sa ashtu kësush të sanë s'këshin pas. Na ata tonët t'i shetëm. U luftaj, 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 u qkyn të na onë pënd. Hajtë se kur që s'kishin pas. Qa diamant birëm t'asht t'ja u marrë. Po s'mësh asë e që ka dole. What the fuck? Ta ka po emis, si as s'ma mërë me e që ka mund më ma po emis, se jem kon im shef t'mir. Dhe ju duhet me këshyr nelt për me ta po emin, nuk ta qet ashtu. S'tu pak me ndjatë shko. Edhe po du me marrë altinë se shumë ma efektive, për lërgë. Që era është katastrofa në anë këtë këmë. Hajde. Kaja në anë në burë. A jeni më në gnena, a jeni të flejtë? Këtu, këtu jena, këtu jena. Unë, o, o, unë zi uje. Unë zi uje. Ta një të folë. O, s'kemi nësë lojë nuk im të folë. Vejlat majta se, keq që në majtës. Ka një të shku, ej! West. Dëshën të... Shko të janë janë qëllë që është, ej! Të janë janë qëllë! Që është tash kur janë isa unë me këshyrë, janë isi me këtu i vullonin.
Ce, ce? Ce s-ai trașit? O, zăr. Sunt discrimina. Graneta, ca nici sunt mai zoom-i tu, ea? Mă, ca nici sunt greta, mă. Iată, ne stări pe bună. Când mă, zăr. Dhe dhe shpak që ishte? Që asha ndikosh do t'a vrë donation në dritit për 5 minuta deri në 12 noci në lajnë. Sa tha? Apo e ndër, dhe t'a vrë, me t'i e shita. Ale da, te këshyri. Pas ke menoj këtë live stream shumë maherët për mdohët. Denis Froku ju donatoj 1 euro. Faleminderit Denis Froku. Lëvizat presjan. Faleminderit për 1 euro, 1 euro, 2 macchiato. Po s'vin as 1 euro, ne të tënë dhe të vinë. Vaj, që ato që vinë, një së ashin. Hej, hej. Edhe 4 minuta e gjysë janë me. O, jam adhën e pa gjëm pak. E ndret titullin e ki ka bem, e di që e kom titullin, e ndret që me njerë si ta kërë lojvin. Shpejt më në i dis? Qësh? Shpejt më në i dis? Qka më nësh me i dis shpejt? Titullin. Po, po pëjtoj tash me dojt piloje. Vish drejt, më se luj. Jo, jo, nuk e luj. Ta u ka në ndret, ta u të bëjën muzik. Pret, o bur, pret. Ajde, bëna muzik. Ajde, ti me të panj, sik, ajde me të panj. Nani t'ja njësë më patë. E, qëke më zikë më mirë, qëke më zikë. Qëke është tëtë. Hop! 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 Gali, ta rosi ebi! Ta rosi ebi! O, banë në dhejt? Po, dhejt, gali, më të rrek. Ebi! O, një anje për bon, një anje! Prit, prit, thujem Adam Pash. Që që kërgeja, të kërgeja dhe Markut, Markut. Jo, jo, s'jën këta, tjerjen. Njejtet janë. Alliance, Alliance. Eb, të rrit Fiveri. If you know what I mean. Më ta nëzirë notën e me kry ma shpet. Që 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 ka ikin pineve. Hello, bitches. Ja, ti një anje që shtë granit, për një me kemi ma nëzirë notën. Pa i gore, edhe dhe tjera që se bërë, për një për një për një për një. Pa, galit. Gjeshtë në exemplë, dhe i du dikesh për bërë. Ja, ma nëzirë i notën nga niti. Da shqipin në salë makijato, njëzët. Që da shqipin njëzët makijato. Me orën me të vitë, dhe ma i njërë pide që da bërë. O, këthe në djatë, te anijet, shko. Shqitim thë në djek anijen. Vajta më në anije. Kush i tha njeke anije, nuk thash që një anije, nuk thash njeke. Pa, dajte të mytëm shtasë, shë? Oj, oj, ja, për së... Sol, me, sol. Breta, mos jenë shta ma herë që kenë. Po, valoj, si ta jenë. Jo, për lej. Me këtë anglishtë me ty në perfekte. Ku agoni, sa agoni kuptot me këtë anglishtë me këtë. Le, futja, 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 vishë i këtë anije tjera. Graniti kërë po donation, ah shit, here we go again. Ja, em. Tu jam, vëtëm qatë të falë mos me folë se folë i palivi. Ja, kim shëllë gojnë graniti të sënë të. Edhe veshin, edhe veshin. A, ja, di që është ma më shëllë gojnë, a dhe bëm në mund. Mi qenë, live stream të amin. Qumë më ndërën të gërën? Më më shëllë gojnë. Bo, një gotit jenë për luft më ramense. Që, që pesho anijen për bolë, që kjo është anija e skeletave. Në për topa! O, ndjatë, ndjatë, o, hajvan, ndjatë! Ma ndjatë, ma ndjatë! Që që për... Unë zi uj për ime, unë zi uj për ime. Që kur del anija, që kur del anija. Holy shit, bro, bo unë i gati për luft. Më unë i gati për luft. Jo më ka zonë na i peshke gëna. Për luft, për luft, për luft. Lej peshit.
Megalodon i do me dojnë. Megalodon, po, e për shoqeni. Ku, se pëtë e po? Me dojnë. Aha. Jo, mërë që kështë në gjatë tani, ja. Tani është. We need to attack it, boys! Për të ardhme në këti veni. Ej, kush vishloj, e? Ndrani Vela. Unë nuk di që kjo kapiten. Që kjo... që shme thonë. Këthej pak më ndjatë? Alkings? Po ti as që të po anije në burra! E më në drejt në gjumërt. A se kështë ka grajt i burse ku ku marun. Vone e këthej tash. A të ndje ka anije në vla. Po ti as me shera që kjo e ki ndjatë anije. Qërë kjo e ki? Qërë? Pa me luftu donë. A të dhe? Po po normal. Nuk u thash kota anije. Shore live streamin vla, se të pëndohet si ta si na të kuptu me ti. E këzore live stream, për së se e këzore live stream. Nuk na të mund më kuptu, ta shna ngullin mur këtur. Ka... Që dhe spironëse? Vikan, vikan, vikan. Që bes për me me bo në load, që me me gju vetëm atje? Që në spironëse, ndjem? Që në spironëse, ndjem? Që? Oh my god, I can see some loot. Oh, jemi pa gjum, bre. Battle complete, po thot. E kena fundos! Valo, e kena fundos! Qër kena loot, majtë në djatë, që të spironëse, që të spironëse që tu? Oh, këtë e të anë. Kushe sta një e... E si, në zbëm kur gjo. Po në e në roka një e. Hej, mene shta loot që tu, une pe marrë që ata loot për masë aty që e kena. Shkoni, mene lootin, mene lootin. Barelo të kam full në loot. Bravo Garnet, apëshe një top i Garnetit e fundosja një e që atë më thonë. Oh, oh, sa qesta, e. E ka topin original për Gjermanisë. Oh, vlak, to pasan kapat lootin anë. Ta ti që duhet me luftu shumë për me morë. E pasan dy loot e bilja. Po mere, po mere, kejt që ti nga nije, kejt nga nije, mi qit. Edhe në pesho dhe loot qëtu. Oh my god, so much loot, so much loot, so much loot. Dut, që tu t'i kush marrë të onë me më një mu, pas ka shumë loot, djemë. Holy shit! Oh my god! Ej! Të onë, të onë, të onë du t'marrë! What? Oh my god! Ta kësha të kuje e tena, shta kësha ardhë. Oh my... Oh my god. Ua, di sa loot jo t'jo, no t'jem. Ajde, jo me ardhë me loot për rishit të bibi fyllit. What the fuck? Ua, mos t'i mos t'i bje fyllit për asni mana se ka shumë loot, o t'jem. Ja, tha një jetë, pe. Që një mana të bojë, ate. Që ka fundoset, va la looti. Va, va, ani, ba na filma, atë mërë shka meri nga dhe dajtë mësë. Pasha zote nuk ka fundoset, o burë, që au, fundos. Meri, që kusht të tonë shumë pare? Ka bun. A ti nxjera dhe te euro, ajt ashtë punë përshurda. Ja, me mësë më një e gora o bura. Ba, Elisan, një ma dhe ti, ajt. Qo, të jem të bon, për ti pësë rrin. Jo, unë jem ka i ditë yllë. Po, një anje po avrot, një anje këndështorë është të tje lërë. Ej, bua. Po, hajde mërë kapën e ti gjonë, o, budal. Po, për bura, hajde ma shpejt të kapim lutin sa su fundohës, o bura. Pes një da, pa. Të bëhë ekstremi. O, ca e bëm fushinë o Adriatik. Hajde dhe mo, sa ka dalë e po nga në burë me një diamant në dorë. Shajze. E, që ki paper që shumë në ba. A, da, që po vijet dhone, që e erda. Që skeleton qesta, kote skeleton qesta. Ku, ku sa looti? Na do t'me ik tani pisha soja njës. Mos pëvimi nga marë. Sarë, për thoi nga që t'kjole të sa loot, ti di qështë më kërën do vëtë kërë me kvalitet. Qko t'u këta loot, shu? O djemë, furnizim me ko qëtu, qëtu ku jam mëne, për mas. A di shka, merë një delni, une me arpuni marë. Qa thash, këtë di shka, merë një delni. Merë një lootin, une me arpuni ju marë. Kue, sa looti? Ti për me nejt i pori, që mërë shka puna e të odi e mërë e vetë. Shko, shko këtë, shko këtë, onë e... Me harpun, shharpun. Kërë që jam të portur mështë. Del pak maknej, sik, del ma ndjot.
Po ka vjen ajo ania, ikni. Çfarë sprancën? O gjallë. Garnet ku je u bur? O djem, s'von me o s'ka dert, vishik tikim pishtynë. Bro druna jam, se s'kena druna. Nimam. Meshat mund është alking se dhe ajde. Sik, nisët janë i në shkë jodhën edhe një sente marë. O s'munët me mëri. Vish me arpun, prit. Shpet, alking s'munë është marë. A gjata majt e shkoj. Qëtë kalzaj, prit. Se nuk o të është do kjo lupë. Arnije në kena për mas. Nisu, south nisu. Shpet, south nisu. Ka i ku kjo të nëzillu është ja. Rëq aty t'i kushej. Dhe që aty kur t'vjena një akut në shtari, hypje ju gleni pa ku për njeve. Që aty, që për mas, me njerë mas guri, që aty në një kësht? Ti ndresh i velat. E veqyre të preqista me skeletona janë që aty, a? O, kam e ta një qes. O, vur, vish shpejt, sa ma shpejt. Kërri këta bi që aty për mas, a shkoj me i misëm? Hypje një në një, ose hajte një të na. Jo, më ordone. Në jam malak të të luti. O, këthej south. A ke nasa bombet fort? Ku farmohet i bu. A qkoj S, a qkoj pena të mas të luti. O, south, shko, south, shfar mas të luti, o bur. Ku, më plaste i. Qa ta shkët tjetra. Ganit, merro ti me taun e ndreshja nje. Qa bu. O dro, to ka me nalshu neve, bur. Kur të kena lut në nje. Saj, ju pajtoni që rukë në. Vona rokën të reherë. Ka merë një pushki do ma ta kanona të ekstra, adhe Gjuljani. Vishik. Ka merë një tikush kanona të ekstra, naka i uje. O, shko south, vish south. South, jam. Vishik të qeshës mrejna më të fiktohen. O, djemë, merë një pusht është taj kanoni ekstra, rokën një vish njerë me to. Ej, djemë. Boni gati si të shkojmë south, mërëni këjtë gjema të këjtë të shetini. Qërëm ka në gjurë. Ani është ka vjenë hala. Shpejt. Thej pak mandjallë, thej mandjallë. Oke. Dhe se ka shosan eqë. Thej mandjallë, që ashtu? A është mirë. Po, që ata. Vishë sa ma shpejt një shqicanet, sa ma shpejt. Bënë gati. Do t'me rukë, aframani se e ka matë senin. O, vish ka pi shqiti senit, o ganit, vish senit shqiti, mës të rizikuj mish. Ani. Vish senit, ka pe një ton, ka një senit dhe ajde një shqiti një shpejt. Ajde. Ton, sa ma shpejt. Që gjemi bë marrë. Qashtu. Ajde gjemi, ma pare. Ma shpejt. U si janë shqeto malë e flja muri, një shkër, ma si kena kosta dur. Jo, mërë që ata janë ka vinë. Ma shpejt e Shetni qka Shetni Ta du shke nga ku e ndret. Jo më që ju ka vina ta vish kur t'ishesh aty. Kalza ju në. Sa ki ku. Qa e në ardh. Grant aty jen. Se se erdhen. Ajo kjo grani kjo. Shpejt. Pro ko t'i gërsh. Kjo pop m'duket. Ma shpejt. Vish shiti. Njëti e mërë o vlaki. Njëti persona. Shkjo jan prap. Ma e ku trunin që ti. Anjoni. Ma e ku edhe mu trunin. Ty si trunin. S'kam pluma. A te këta? A e nive që farfore ma që e ndret. Vesh pak. Ja ndret i ku kështum që a thëm. E ma sa nej. Ta dja ti ke faj. E myta. Shka shit. Peshita dhe një qas. Qashtu, shka shit, vish shit. Rushe kumla për një kejt paret. Që dy gjema mrena të kapiteni. Shqang ishti e vla. Shko një gjem të kapiteni është. Vishë edhe një gjem nga kamer. Vishë edhe një gjem të kapiteni është. Vishë edhe një gjem. E mora. Kaj rri gati. Me është. Anijet. Banë gati e njësmi anijen. Se lani përmi. Netne. S'kemi mua të shkani shqit. O, më ka rok me tap, më ka rok. Qesta të skullit jam për të shqit, o bota. Ala ka? Po, jam një jam të qonë. Qashtu. Po, nga ka i uja djem, ka dyta, tretë në. Vish me një sene të shqitin jo burë. Vish sa... I
kita 1500 gjejmë në gjatë. Po presh ani. Parno, parno me pa marr këtë lutin ej, parno. Edhe me pa qit flamurin, dy fjeshime. Ej, qëto, qëto është janë e? Përpana me nëj heqë. E qësh ike o vla, qësh eken? Qësh eken? Ju sak kok, sorry man, ju sak kok. Keloj nuk na dën neve. Bye, have no fucking my friend. Shërbim goodbye ty, pat. Na shëtëm lutin. Ma shpjegon mundi kështë. Na shëtëm lutin. Na shëtëm lutin, GG bro. GG. We sold all the loot. You get cock now, bitch. We sold everything. You can only get my dick now. You fucking bitch. We sold everything. We sold everything. You fucking suck. Okay, you only know it. You can actually keep saying. The rocks. I'm going to show you. I'm going to tell you. Bravo, Jim. Kërësoria e lutin e shitëm. Edhe këta vesh... Vesh në që nga gjushin pa lidhje. Shqiptarën kërkur se donë, mire ka që. Aj. O kry dojë, na e kërëtë misionin. Tonën e këna bo. O da i shitëm krejtë sa andet. Rrush e kumla! Që ku ashtë e po, shte? Ate t'ja vrojnë alë këto. Që po njës në one ka ju, anena? Zene, zene, majmunen. Majmun një vetë, më tojmë majmun. Po, të tje. Po nërshtari, në atë pëdollë. Nërshtare. Nëruj, nëruj, nëruj. A to e për pëdollë si me t'hotri kur i thash. Ajde, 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 ajde. Që po njës në të ju, që po njës në të ju. U shkaj be? Maltratëri pak. Ka jeni ju, që ofër jeni? Meni herë për vi? Ofër pak, që është matë kësaj... East, okej. Vishë drejtë kom jep, vishë t'ju livellat. Ofër okej, një manë në. Vishë rëni gjallë, vishë rëni gjallë, shumë ofër jëmë. O, në gërni ti nëllak këtu të skulli, pini ju. Po, që e, në të ardhëm, shumë ofër jëmë. U mërë dy në u kam bëha, që alesh ju bë. Mësë janë një, se që ofër të ju jëmë. Ata mu pa nëllë, me pa morë që ata lukë që e lëmë, këshim bu po. Ojëm, tu jëmë, tu shqit janë. Tu shqita? O, më pjeku, o vla janë që janë shumë i forë në shpatë. Trot, mu të ti bëka. Oh my god. O, ti e i dëmë vëlla në lëmë në shpatë. Sërta i furt, ti e i dëmë. Ti e i dëmë, sërta i furt. Që e erë, da erë, da ofër janë. Pse bullzoni, pse bullzoni? Për bullizmi ka lindur për këtë gjë, orqulli. Evropa, madha faka. Ofër janë, mej. Vështë qëndroni e gjallë, i rrëtë. Vështë të tja orë, vështë të qëtë. Po, dika, me vallaj. Qëkë e Edisoni është... është hajvan. Që ma cute njeri? Cute, ama këtë qatë jo të më shajtën të më thonë mos falë si jetë edhe i live-in. Po, edhe më pajtë una me qatë. Qatë, bravo, njëtin me një mendojna. Që herë në një e kësë më lënë vetë. Herë në një e kësë. Okej, ofre jena. Me njerë mas që ty ishtu li jena që aty. Erë këndër shtori. Vështë rëni gjallë se që e, erdhëm. Me shku me prisa da njëm pra. Atër që e një alarme. Që pëta, pëta shë, pëta shë krytë sikë. Se ku jam? Se ka kuptu. Se ka kuptu granit. Se ka kuptu, asiki se ka kuptu. Se ka rrëvla nëzbë që. Se ka rrëk. Se ka rrëk o bun. Qënë kanë të kesha do. Qa së ka ecë o bur me njerë gjeth. Era kunder neve. Gjeth loja po është kunder neve. Gu gu pici gu. Sor sor kapitor. Duroni bura se që erdhëm. Gati në ofrën. Ej, sa lutin, parë në me pa marrë krejta. Edhe me pasit flamurin. E ka shkru një foqe. Kushe ka shkru me sharin në Gjon Buzukut. I ka jep dy opcione. Albin Kurti, Gjon Buzuku, Albin Kurti të fitu me 79%. Për zë sen të fitu. Spo ka lidhe që është ashtu asa. E kom pa dit edhe dokumentin e parë shqip që është i shkrum. E kom pa dit kushe ka pa shkrum. A mo e dit që...
E di që është në vitin 1416, mos gabosha, po po. Dokumenti i parë. E me shori që me shori që buzukut është shkruar në vitin 1550. Po. 555. Shumë këllaj më mojnë menë. Ej, drejtuani! Zemër e pas bëllë në test e kotër tënë, po i ka pos dhe dorës ma dhe sene, po që tibër në 55. Po dhe e ka pas tibër 55. Këthe janë një, no Ivana, jetu po, që një shumë 500 metra i madhë, kështë të shë! Më së pëshaj, më së pëshaj! Këmë gjina! Hello, Andrit Bruda, hello, Denis! Hello, pas i që bishë të njështë kitë e fësukë. Jo, në thotë, është ti një Alkings në burgë, se më ndryshë së mërë veshtë. O, këtë Alkings në kësha shti... Kësha shti... Në masinë së gjukit. Ej, parë me në, qëfar që kanolli e në nërganit? Edhe i mësojmë për gjuhë Shqipe, për historinë e gjuhës Shqipe, edhe ju kalzojmë këtu... Këtë informacionet i këna të sakë. Krejt, informacionet jenë vërimit sigurta. Edhe që unë jam butal, dhe është vërimit sigurta. Sigi e mon men, qysh për ja ditit? Se i ka 700 jetë. Sigi u konë atë kërë ka shumë. Sigi u konë atë kërë ka shumë. Qa është ajo të një? A të nështë ajo të një storin që shumë letra mungojnë prej... Dhe majtë qërëtash, unë i thash... Nale, nale, një! Atu, atu... Andret, shumë letra mungojnë prej me shorit, dhe një për letra që mungan është edhe ajo letra ku e ka nënshkru sigin për... Si të shmitar atë të vëndë. Ja, një letër shkru... Një letër... Që Alking si është hajvan. Po që ajo nga ka hu, s'ke mujt me gjithë. Me dokumenta, që shbja tjeshtin. O të shbrita për e njës, ha? Ta dini. E ku shkove? Te i shulli. E qa ka aty? Që ka një ashen gardian. Qoma te groj pak në livestream kanë qef, nështë ta me po t'u gro. Qoja pak e ndrejt shoferit. Se në ku marrë lenë këtyne hershit! Edison jam sotë nga traktar. Që ke loj edhe Valeron t'i lit. Ja bre Valeron t'i sëm pëlqej. Ma shumë nuk ka pëlqy Minecrafti. Qa peshat anien. Djem, ati sulmojm eger qëtash. Ati sulmojm eger ganit. Ka zaj, kur e li puna atë e lojt. Jo, kjo e qaj, di gjon. E bëjmë cëllën dush. Vish ka zona na jamër. Na i lojt cëllën të ke po. Denis, vish një jamër, na i lojt, na e bëjmë letër bur. Ja shtim fitilin. Fitilin ja kallim. Qfar ku e mirë, sada. Vesh kur e shek ka vetëm vet atë këtu. Është plotësisht e vërtetë. Vetë se para letë. Ka dalë për shpaksë. Ah, to va majmuna. A myda? Po. Kam edhe një kështu kuti frutash, plot me fruta është. Fruta? Aha. Ai pra. Edhe kështu për eks Copyright. Pesha. Ha drejtë unë, të kjo një shulli kam gjithë këshu, kuti për me mërë dera. Që ka gjithë aj, na të dasht me luftu, aj ka gjithë kuti për dera. Na se hojmë deri, na vlashko. Po dhe në ejt, lutëm. Hajde mërë. Drejtë. Lutëm ej. Hello, Indian Fox. Këthej pak ma në majtë, ganit! Jo, si jam të e kontrolu. A, eken. Eken. Majtë e sa? Iko përlesh. Copyright për pak. Gjatë! Qa, ka dole të sash vetur kjo. Vetur është jaran, këthej arë rotat! Pane gote, se më doku... Jack! Come back! Parë! Hello, India! I am from New Delhi, and I like to play with my feet. O qashtu, sa shpetin atë shkuaj? O qashtu! O qashtu, oj, ti hongë! Kejt kina me hongë! Hello, Indian Fox! Qo, gjyët nani e kjo? Kjo menon që murë me nga kap, e? E gjuni me kanona, nështë ta rokin bështot. Ja, këtë rrët me bëgjetin, s'kam ko. Qikë pare, gjuni? Që gjyëti me snipe, e? Gjyëti me snipe? Me snipe, njani, o, me snipe, më ka shenjë më dogët.
Abra mă sani, mă sunt tot să vezi snipe, sani sunt bani. Pat mă trebuie, hai! Să că ești o ungă banon. Tol, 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 ne! O slene! E qërë se roke që ajo? Ua, ta e takin, bro! O, mu su të ritok aji, se se rokem do të, ha. Si që aji bën? Dërim të ike, e... Sjen si ta, sjen si ta pak pare që kena sërmu... Apo, vëllo, s'ta po fanë. O gjujt nuj, o gjujt nuj, o ka do me në orë në anije. Hello, fucking bitch! Që që kësht, që kësht? Ate, ate a shesni? Hypi, hypi, hypi! Erë në anije, erë në anije. Jo, së hyp që to. Po është mare? Po, ka një zato për eksploziv, po myti. Gjujti kjo, reja! Edhe që kjo mu desht. Ku, bur, sa i pa fat që jem. I pa fat në dashuri. Mirë, mirë, pështu. Ata jën ka ikin o bur, po tutën. Po, që ti konflikt se hynë në është për të në një këtë. Ashtë, në ashtë të kam du, të e. Jako, jako, jako. What? Ishte një gjoj, zë një rizi. I gjujt të avdikë. Dishku, shkaj. You fucking bitch, you suck! Suck my ass, kiss it! Ola e kem myqa to flisht. Veda s'ki qaj ndrejsh, veda të burrish s'ka pe njeke. E, po, formulja pakzimit, ne emër të atit të bjitësh. Që këtë jetëri, që këtë jetëri. Hello bitch, hello indian fuck! Where do you want? You idiot, we don't know you idiot. Where, where do you want to come, you fucking puss? Ej, mos... E mëtëm, e mëtëm, shka e dhaj. Jep i shpirë të dhe qajnë. Dhe nërë, këtu në një, në një... Ajë, dimë bre kërshë. Ajë, dimë. Ajë, dimë. Ku, ku, për pak për shkaj ka plumi, që për pa ishe plumin të ullë, vë shkrej. Po, dem. Dhe shi virat. Po, dem. Po, dem. O, zët. Andrit, rëmlaksu që atë të viewer live edhe... Bashpo do me këshyr. Edhe 7 minuta. A na ja pizën taj. Pa i taj edhe 10 që edhe din 12. Jo, tëve, si shto edhe 10 që edhe një me që së rritë 12 të ndë. Ja, mo, më si shti njëzit në bërgjë, mo. Jo, më rap të është një jam plës, që tash rogat muj, fillimi muj. Edhe një dhejtë. Vishke të mushi, vishke të mushi, vishke të mushi. Të mushi pluma. Që ashtu, shtene, klokovate. Prap, po janë. Indian kam bojë që shtu. Indian shit. Ku zhoku ndër indian, vet janë vishke pingucim këta. Dojna me thonë që indian nuk lehon kur. Po dhe? Kur fara ofendimi nda indianve t'jem? Se bashkon... As dhe shtu me ka zlu që të talajt përqin e ty me dhijen jashtë kanë dhe ti. Po dhe? Të jenë fakte! As dhe shtu me ka zlu që të... Fakte jenë! Jo për as dhe shtu me ka zlu. E atë që gjys folin anglisht, gjys ashtu, gjys ashtu, gjys përshu. Edhe zakonisht e shqiptojnë rëjnë shumë. Si për shambull, kur thujnë... Pezojnë për ma shambull, te ka të skru. A për këptan, që shtu thërë? Are you here right now? Are you here? Right now. A përdoren? Edhe lojt lë. Lë, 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 po, më zbi minu. Are you from India? Cause my brother... Ku shuka një e qështu, ku shuka një e qështu? Shos për janë qështu? Apo vre ndret? Qashtu, qashtu është. Ajtë shu të spirancën. Leja ta le tikin. O shkaj nalt e ndret. Hajde, hajde një nalt. Nalt, kejt nalt, kejt nalt. Ose jo, granit. Hajde një së bosht, kejt bosht. Hini kanona, treve du mjë gjujt në qatë ishull. Treve. Ja, fët pali. Hajde nalt, rinja nalt, dhej sa të rogët a njave. Ane, po së rogët se spirancën e kena ngull. Qashtu, be? E kem ngullur. E kemi ngullitu. Ane, ajde, ajde bojna vedrosi, po kësejna me kryna një. S'munsh me bojnë vedrosi. Qysh jo, mëre qërëm. Jo, se ta një shkon gjenem. Qështak, njerë këtë eva, ta shkon njerë.
është me kaj. Hey, kom i... Hello. Kom i të vejla, i kështë, e? Qashtu, këse, këse. Wuuu, që kujë nga të këtë syu në këj. Uuu, hajde, hajde një nalt, hajde një nalt që t'ja okazaj një sen që e këm po me një video, shumë më foni, hajde. Pret. A më dë një me prej këton zën, që ta që okazaj që me prej. Hajde. Ah, fuck this shit. Pret, që e pret prej stash vijë, rrinë e qatë, shka një nalt gjithë. Që shfar karakteri i koma. Pret ja marrë një banome. Unik, unik. Jam atë mirë se imi. Ndë të akon e loj 3, kësë me, sot e patën plan, po... E ndë shumë planin moment fundit, se na njerës pa vendast, falim t'i... Po së nga ka ko pa gjëmësia... Që kë ku ulej... Uleni, uleni burra... Uleni burra... Që jo ka vin... O ka vin e kja anija... Që që përdo me nga koll... Po shumë rero, të te vakrit... I, mëse leni me hypjem... Jo ty, përse qa? Së përdo me nga koll... Ikri se kom një koll nga një... Zë, po përdo me prek zë, qita ato me cë, se me cë përdel kja jo, për... Zdela jo me cë... Erdë nga një... Prek e cë, që zdel që shoba... Ale, prit! Qe, prit! Prek e cë, a kia... A më mos nga koll neve, koll i këta, që ku ju nërë... Pu, qe, me cë përdel kja vëllon... Erdën këta... Qo ka një që ke zhurëm... Qo ka që a ja, pa shpirë të në që ata. Aha. Po bajtë të tje. Wuuu! Mo! You fucking idiot shit! You fucking poop! Granit, në qatë. Exit to desktop. E përshëndes tezën e granitit. Wow. E, a ki thonë që shtu granit se s'ki teza që shu puna? A forë që kja? Në kam teze, më reku shtu që s'kam... Jo, po e kam një shok s'ka teze, apo dine? Edhe? Edhe e shoshu me teze. E mu më sëm shoj se kam teze. Jo, që s'ka shtu shok, po po thama e ki forë, a dine? Djema, falim ide që ket live, që shpeshin edhe vetë mi e krafës, po shiet mi e live stream, amol. U, dek një ajde në të kja një, a këtë e kryna lojnë të kja një, a që... Jëm dalën e piloje, më ty! E, mira, ke bo, alë të të fëgotë. Djema, falim ide të kej që këtë dhe ratë në sonë të... Qatë dhej që është pejtë, amën? Për qatë dhej që se kanë qua, lo? Ajde, ajde, 3 dënej. Nëse të bëjt 500 euro dënej, ta më bën mëd. O, sënë të bëjt që ju. Vjen t'i palën drut të ti. Diga. Qfar pëjt je fur, dhe gjia. A më përshin që kërë shumë ma spicy. Prit në një djem që të ditë. Me një lojë shumë të fort, nuk ja u ka lëzaj, e kom lujnë ma përpara në kanal, ju ka pëllqy shumë, keni lujnë shumë me vazhdu, shumë! Edhe, do t'ja u dhim ndër në realitet, pas zdi sa vjetësh. Kom ju pëllqy shumë, besaj që a e lojë, kom ju call, kejt. Kejt kom ju call. Kom ju log. Kejt kom ju log. Më sarani me ma bo follow në Instagram, e ndrit Osmanaj. Edhe granitit bënjani, edhe sigit bënjani, edhe këtëne, po këta zdi që e kanë. Burim, qëhet, donatoj dikush. Burimi, dërmaku të oke. Po prit, franga ka qurë. Burim, dërmaku ka qurë 5 franga. Burim, faliminderi bu për 5 franga, faliminderi shumë. Prit, mësë abes niko. Faliminderi për donation, për donacion. Abes niko? Jo, dërmaku. Burim, dërmaku. Jo. Bane, abes niko në rejtë. Ajde se nështë ashtë zdi që... Ajde, ku është abes niko? Qo linku në kush është mëdë? Besnike. Asë përmba më madhe. Ajtë komentoj, për të kam mërë madhe ty që shësima. Besnike, që kjo është linki, besnike. Ajtë komentoj njerë, që a sigi e kërë qënë linki. E besnike. Dallë, mora njitë. Hej, hej, fajmë derë, ty, burim. Fajmë derë, bro. Fajmë derë për 5 franga. Fajmë derë, ka zemë. A ty, gëdhe të mërë, zemë. A më bërë, ma. Po, shë komentoj me. O ka komentojnë këta. Shka një djemë krejt të besnikit t'ja bojmë rejt edhe shkuj një pjen dritit. Kësa e rrodhe se me ndojnë... Pjen dritit. Pjen dritit. Pi! Ha, pi, ri, ka njerë edhe po pi edhe po ri.
Që bashkë po du me këshyrë, atë e qësë live stream të e këshyrë këta? Pësë për ma qenë. Po e ndrejtë qësh po luja Apexin po atë, atë du shkarit bëjmë. O që? Hello, prej ndritit, që njerëzit vishko i pas kanë shku? Mirë së erdhët, pëtë ndritit. Që a krejt të i kanë shku pëtë ndritit, të i komentua, alo se ka po, e stash e shese, dis. Nice, guys. Don't invite me, man. Prej ndritit. Që kur qartët krejt. A më forja është edhe me najt, jo vesh me shku atë. Se, se, e pau, e pau. What's up, Dima, what's up? Që, tjo qes. Opa, jo vetën, qësh me qita do, aqe. Në alë ty, se si të shofin të ti, s'ka pëse me shku të laj vija ti. Po që bash, po du mja po reagimi njerit. Thanks, boy. Aha, të një se po të. Thanks, boy, shfar zoni pas ka interesant. A bu të me ta shqit këtë jollin. Jo, mërë, ta më puna që po dok në ty, ej. Djema, faleminderit tonë që shkut, faleminderit krejt atyne që kanë donatu, not sound shit. Edhe, s'po di mo që kam i thonë, a i kena bo 2 orë live? Po, rafsh, 2 ore, 2 minuta live. Jena, Graniti është pa gjumë, faleminderit Graniti që ke, faleminderit Elisonit, faleminderit Sigit. Në momentet të bukra me ty. Na falë, Elison që t'kem guc pak, kena bullizu pak. Fuck, fuck. Morani Allah, lal. Mësarani mi bo 2000 like kanë qitë live stream, ose për ndryshe. Kena me budhizu edhe ma shumë këtë Elisonin. Na vjen keqët të nga ka dhu që jemë të në se ka dit as këtë. Që e drejt që edhe titullin. Pi. E ne që në fund, bravo të qok. E drejt që në fund. Qërja titullin, pirta. Ka dore se gabim shtypi është taj. Së është ku gjo serioze, ku gjo serioze quna. Ku gjo serioze, ju lutëm. Ju dua pa fund, pa mas. Edhe shimi, vajve nashëm. Shijemi.